Mirama Mizaela. Okay. Okay. Kristos është fshehur, vetëm këshu njerë gjithë gjysë morë e lëshon nga një flanë dhe ikë pas taj prapë. Shushë. Ja, ma po e po prej të rritër. Ja, po në një bujarë janë dhe, në Italia, që a bëhet. Tu, shumë mirë janë punët. Po mbledhin, po mbledhin këtu. Da e të rria e busjeshe ashtu. Po që asë me më gristo? E në angeli bidorin dorë. Po neve përveç që kanë ushqimin e ndë të vetin, janë duke si jelë në karë. Si kemi para do të atë asë njerë, bëjarë, nuk e dimë si janë. Po, tash, i kam bërë dhe me video, ke parë buka që i kam vetosë, jo. Jo, ja, s'kam rrjete sociale, nuk ndjek fare. Jo, po, ke parë, mos e thua. Vetëm kur e shef aty e qëtë, që qëtë, që qëtë. Okej. Pranvera ka ardhur shumë herët. Shpresojmë që mos vi më vonë sikur vitin e kaluar vetëm shi. Bujari duhet të kishte me 4 kata tani. Jo, se shumë ushim duhet për të. Jo, janë mirë. Janë mirë dhe kemi gjetur edhe mënyrën se si i ndalojmë që mos të ardhën gjithë ushimin. Po vjen koha mund të bëjnë larje, familjes përgjysmojmë, a shpëtojmë nga jo që të mos i vendosin një bugaqe 1 kg ditë. Por që t'i vendosim shumë pak, ose pese hiqë. Ndajmë familjen, mërkoj e gjesat del më mare, se këndohet, do të depozitojnë në këtarë. Kështu që ka mënyra mënyra, se si mund ndalesh nga e krisë e mungesë sushimit. Dhe për ndryshë po e le ashtu me 7-8 kornizë me pjellë, dhe ka piko me shi, dhe më thonë, dhe varë ushimi artificialë atë. Në staj duhet Sheqeri Kristus atë. Sheqeri Kristus pa tjetë. Okej. Okay. E kem një pytje në Facebook, mi lazim hoqa po pyt, po kam një blet, ka qelë një mëm të re, ata lë, apo të ndërhy me mëm tjetër. Më lazim në thua. Vere qërata. Vere qërata thua që ke pas ke patur fat, po vere. Po është në Kosovë, doktor, është pak problem për meshkujt, se nuk ka, janë vetëm ato që kanë ngel nga viti kaluar, tashi të ri nuk kanë zerë akoma, kurse po që në Shqipëri, është... Në Shqipëri ka meshkujt, ka ato. Ka meshkujt. Po, ka meshkujt. Varat për zonës ku është. E, varat nga zonë. A kanë dollë të jubes? Kanë zirë gjenërot me shkujve? Po. Të kun po. Po, ko, ko 4-5 ditë. Po 4-5 ditë një avu ati që ka dollë gjenërot e mërë, me shkujve. Po shumë pak. Për këtë të nasë ka dollë asë një ale akuma. Si ka... Sikuri peti, un... e, sikuri peti o Luani, peti i kontrolove që gjitha një më një. Një më një si kam kontrolu, doktor, flasë ato që i kam kontrolu. Po kanë o burro të ishë bindur, kanë. Jo, me shkujve. Po janë me dy... Po bletët janë me tre pjellje. E lartë kanë pjellje dhe me dy bile kanë me shkull. Doktor, pjellë mashkullore ka, po që nuk ka qelë akoma se pjellë mashkullore, nuk them se s'ka, po tashi këto 2-3 ditë do të mbyllën. Jo, të në mbyllë ka dollë, me shkon një ovë që ka dollë. Dje u konë ma interesant se kun po një bletë me 40-50 vezë mashkullore të mbyllë, sa që të shova mos ka varro, i hapa disa, pak mjësisht nuk pash asë një varro. Unë përdi kam dy mëmë të fekonduara. I viti. Të ju po, të ju ka mund shiko, të... Në kështu në praktikë, ose në teori, thua të dhe në 25 ditë maksimalia, por unë kam parë në praktikë, që shkonë edhe 30 ditë mbre 3 qatë, kam parë që kam pas raste që kanë pjell, më thënë, e kanë kaluar apatin e asaj që thua që atrofizohen vezorat. Kjo varet nga individualiteti, kanë vizion dhe të treshe. Mund shkoj dhe një muaj, pa u fekonduar. Po jo se është e zakonshme.
edhe ky vit nuk është i zakonshëm do të thosh. Me këtë temperaturë kështu. Jo, jo, ne si vjet ka që na. Ne ja fati Odisez dhe atyre që kanë mbledhur në shope si vjet dhe që ka bad, ka badur si vjet jashtë zakonishëm. Fati atyre qytetarëve që kanë mbledhur në provende. Doktor Fidan Saliu ka një pyetje për ty, thot ndrimi i mëmës, një metodë që ka përmendur doktori është largimi i mëmës së vjetër dhe vendosja e çibukut 10 ditësh i para përgatitur me shartim. Me konkretisht sa orë pas heqjes së mëmës së vjetër vendoset çibuku? 3-4 orë, 3-4 orë. Okej. Dhe sa është edhe kjo një metod për parandalimin e rojitjes nëse bëhet në kohën e kullotës kryesore? Po është një me një. Po së patë e mbretëresha, normal është. Kusht do rëjtë, dhe ka ime që ka ikur. Ok, fajmë dire, doktor. Po që mbretëresha, normal e me njerë e ndërpleta të thuaja instiktin e fillimit të rojtjes. Por ama, në qopë se eqë, kur ato janë krijuar që bukët, nuk ndalon do t'i mërë të keqen. Ka procedura pasaj për janë të lotëshme për ta ndaluar, do gëgja operacionet më dhe që mërësh me të, por kasim si parim. Në qopë se ande nuk ka filluar të rojtë dhe heqë më bletreshme dhe një një vjetë të fëtishme, e ke pezulluar për fundimisht aktivitet një rojtë. Ja, i fajmë dire, doktor. Po për trajtimin pranveror kundër varroës, çfarë mendon doktor? Jo, unë thash vetëm to esenca të tërë majore. Sepse jemi në një situatë risku me fjalë, për lënien e mbetjeve në mjalt. Ato janë më, do thënë, edhe në paradigma të përdorit për si shto esenca të tërë majore, kur ata të cilët kanë problematikë me varroën. Të tjerat me fjalë s'mund të përdorësh, të tjerat. Mund përdorë dhe acidin oksalik me abullin, por më komodë është janë këto vajrat e të rëvajor, më komodë. Ata shënë edhe të euro e mura luan atë instant vapin me gjithë mosk pa bateri. Baterien, ja blesh një bateri 70 euro është. Po, po me një bateri pak. Ti blesh dy. Po, tani për më rinë 600. Sa po blend për ato paisje, më mirë pse marrin një generator të vogël fare dhe ri rehat e përdori edhe në shtëpi. Çe do ja të me bateri, një generator të vogël. Po s'ka nevojë se merr një bateri makine dhe një inverter 1500 watt. Varet sa watt e ke. Po duhet të mbash makinën ndezur, vetëm makinat e parkut të vetë kanë qenë. Doktor, në qëse po të heqish baterinë e makinës dhe ta kesh, ta qosh ati e afer, baterinë e makinës banë gjatë, nuk ka problem. Se ja, inverteri nuk është se... Për një qëtë bletë, për një qëtë bletë e kënë gabim. Po, e karikon 20 minuta, o qënë për sëri. A, për shkërë ta karikon, ja, ima jështë është puna e punë, edhe baterinë e shkatronë ashtuve. Më mirë, haka këfare një generator të vogël, ata 150-200 euro, një rrë ratë, e këtë e për një halë në shpi, i vogël është në bagazh të makinës, në karrozë dorë, mbretë dhe rinë atë. E po, ne shqiptarët e kemi pak si zakon, i duam sa më efektive gjëra dhe sa më lirë. I duam dhe lirë. Doktor, kemi një pyetje nga një bletar i ri, se pa ankohet se më paska ndalë Facebooku, nuk e di pse. Thot, kam një bletë me 8 rrugë pjellë, jam në hallë, çfarë ti bëj? Jam bletar i ri. Ku e kam, nga që vëndë është, më thua jo popull, nga që vëndë e? është një miku ynë, e njefti shumë mirë kush është ai, po sot në ndeska nga Facebooku, është Mari Glen. E, thua i Mari Glenit, thua i Mari Glenit, shekerit, thua i buhidi një dopi oraki i brënda, një litre e gjusim qërbet shekeri, një dopi oraki i brënda, thua i natë për natë bletët. Ma do mendja se ka gjuh pytit dhe pas ka ndalu Facebook edhe pas ka edhe më shkruan dhe një koment tjetër dhe pytit e mija pse nuk thuen janë në hall për të gjenë zgjidhjen. Ja ta tha doktori zgjidhjen 1.5 kg sheqer, 1 liter ujë dhe një sa një apo dy dopjo raki doktor? 100 gram raki, 100 gram raki. Ah, 100 gram, okej.
Vuri në gjumë, thua në gjysëm gjumë, bledo të rire atë. Rehat, ok. Faleminderit, doktor. Rakina duhet me zgjerë, doktor, trushit apo dardhës, apo cilën të bëjmë? Jo, vetëm të rushit ose të thuaj të manit, ato preferon mani klini, or mani or të Jo. rushit. Marigleni thot jam me Ramazan, doktor, nuk dua alkol, por nuk tha ty të pish, po bletve t'ju Po do më hapesh. thash për bletë të vëllaç. E koza di lodi. Ha? Po, të ziloli ko, po. Për doktori si thot api vet, po i thot ja hudhi bletës në shërbet. Po se s'kam dërmanë me bletën. Po s'pate dërmanë, djej për aki për një gjumë, gjusëm Po, gjumi. po, Plen fix. gjumë, thuaj. Sa të vivera e të sa të qeli lullet dhe të të shpak. Po. Sa të shkri bora jërë. Te pjellje pas, pak pas ka jo sa ti, atje janë me katë të shqipetet. Du të Pare kishte si ja pare. 2-13 apo si është puna, Kriso? April du të ishin. O Kristo, ka gjasa tre blet mund të kena i shpili atia. Tre ose katër blet. Po ti bësh bashk. Po ti bësh bashk, po ti kanë tre Po pili. pse o Kristos re rati? Pse o Kristos re rati? Oja, i kum tregu një arë Kristus, në kjo është Holbruku është kjo. Ka shku një Holbruk, ka orë një tjetër. Kështu. Okej. Unë e kom një pyetje për doktorin që aty po sfodia, më shkrua me direkt. Jo, Jo, direkt, boje direkt doktor, jo boje direkt. boje Jo, direkt direkt atë Ibrahim, doktor. direkt. Direkt, pjesa si është elshume kjo. Po, lëshuma janë krejt, kush do të me fol mikrofonat janë lëshum. Veç urno. Ju përshëndes, inshallah u punën shëndetit gjithëve. Unë e pata dëshirë me pyetje Doktor Pashungën, viti kaluam për bletari, inshallah nuk përsëritet më kurrë, sidomos te na kon në pjesën tonë, kon dikun ka pas rendiment dhe dikun nuk ka pas hiç. Mirë po, është fjala si viti kaluam as nuk patëm polen, as nuk patëm nektar. Kështu që bleta zhvillohet me këto dy produkte, tu ja dhon ujë edhe ajër. Pa që të katra nuk ka vlerë. Ne mundem mi dhon edhe kësi gjëra të tjera mirë, po kur nuk ohim me rezerva, fjala është, pyetja është, kur nuk ohim me rezerva të polenit, atë energji kemi dhon shirup shqeri, kemi dhon boll. Mirë po, rezervat e polenit kanë munguar fare. Kështu që bletet dhe unë e saj përket, nuk janë zhvilluar qysh kom menu, tek që tash kur ka ardhë poleni i parë pej lithije pak, pej tonë, tash kjo kumbla egrë, si thonë, tek që tash ka njës, në ka 2-3 korniza, ka një shuplak, dhe me thonë, qysh për i shok, të shok tjerë, që ka gjyste për para, plot, Po miri pas dar, ke pasani, po ne që miri ke, pse janë, miri janë, ti po ke janë normalitetin e kohës, po ti po me krasosh para me 3 vjetës, me 2-3 vjetë për para, ti ke një itin kohë. me 4 3 rrug 4 rrug miz krejt e 2 korniza në tretën hala nuk e dal, ka një gjus shuplake, i ka larvat mbyllne. Unë po them shka mundet për me zavancu poleni, se edhe nëse japim polen, poleni nuk është i fermentuar. Epi Ultra B a zavancën polenin, epi Jo, vet B a zavancën mos u polenin. lo fare, mos u lo fare me ato, Po nuk mos u lo dishit fare tash, me ato. akom në zemë bletarisi së zhvillu fare, akom smundje, a shka akom? Që Po i kjo ke me smundje. pak mis, i ke me pak kush ke pas polen, sigurisht po bletë të dopta do të vinë në dimë robur. Ja i kisha orë vitin e kaluar, miso si puna jote. Nuk kishim polen as, që në korik sërri më polen, erdi në nëndorë. Në nëndorë ja punuan 15 ditë bletët, sa mbajtën veten gjallë. Dhe më erdhën vjet bletët shumë të dobta. Ja zakonisht të dobta më erdhën, po ama për në prodhim më erdhën vetë, më erdhën tamam. Si vjet që kishin polen gjashtë vjeshtëve, si vjet i kam 2-3 herë më të fuqishme bletët në krasim me vitin e kaluar.
Por ama vjet mora goxha. Mja ti shohat marrë si vjet i kam. Ka me më përpara bletot. Natyra bën vetëm, po unë kam idenë që do të vinë bletot në prodhim, do të vinë. Mos e kemi rakë. Kam idenë se do të vinë. Se ku është ngrohtë në fakt, po keni ja dy ditë të ftohta do të dikini, po ku është ngrohtë, po kam idenë që do të esin. Shiko, dhe bletët me dy pjellë që janë të kumë ku sot në Gjirokastër, kur maksimumi është 8, me vogla është me 2. Kjo me 2 që jemi në 15-16 marë sot sa jemi, në fund të marë si do vej 3. Unë 3 dua në fund të marë si, bleta që të vinë nga data 20 maj, më vinë në prodhin 3 shkja. 4 vjen në fillim të maj, 5 dhe 6 pasaj janë shumë për para. Jam unë gjirokastër që shpresoj që me dy pjellë jemi i fjalë, që është më ngrohtë, them që dhe ato që janë me dy pjellë kanë 5-6 të tila. Doktor, për me hionë në mjaltë, ose në përmëndoj në vjellën e mjaltë, në prodhim, e 20 ditë para kulosës kryesorën duhet me i pas 8 dhe 10 korniza me botë mbyllënë. 20 ditë para kulosës kryesorën. Na, e me sa, si vetë, me sa duhet, me sa duhet i kesh ti? Me sa duhet i kesh ti bletët në atë kohë? Me sa pjeli duhet i kesh në atë kohë bletët? 20 ditë para kullosës kryesore. Kullosa kryesore të na është Akacia Bagreni që si vjet pritet më kohën me datën para datës 1 maj. A, sa ti se kap do të me bletët, po mos u lodh. Ti nuk e kap do të me atë gjeni bletët shpike. Bagremi se kap do të. Po, unë që ata jam ke thëmë. Ka muna, unë më nuk e kap dot. Më vjen i keq, po nuk e kap dot. Po jo unë, po rradh kush ka më kap. Po ti bëj bashkim o doktor. Po bashkim. Ti bashkoj bletët. Bashkimin si mi ka mundë më bëj na vetë, jo si pe bëjmë atë. Azë Ibrahim, apo do më nxon kullotën. Po. Po. Tash ngom mirë apo do. Fal. Jem ka nevoj kështu post, edhe jem ka shoh edhe dritë që jem gatash. Minimumi një tri banane edhe minimumi për çdo natë ka 500 gram, 500 ml shërbet, po jo shërbet, si tha doktori, një gjys sheqer, një ujë, po t'ia bën të kundërtën, një gjys ujë, një shërbet. Një sheqer. Dale, ka dale si duhet, ka dale. Ha. Domethën më shumë sheqer se sa asim më shumë. Ma shumë ujë se sheqer. Oluani ka bletë dopta dhe në fakt ato bletë nuk kanë mundësi. Jo, so rrugë me bletë i kanë, so roma me bletë i kanë. Me katër, me katër rrugë i katër. Rollë në një e pesta. Rollë në një e pesta, okej, e reduktojnë a pak 300 ml për zonat. 300 ml, po 1.5 litra ujë, 1 kg sheqer. Edhe ja vendos një dy banone për mi atu, edhe unë ta garantoj si pyet gjendjes si e kishit tashti për 7 ditë ki me pos 30% më shumë pjellë se si kishit tashti. Do me thonë qëto që e kishit tashti normal, që ato 2-3 korniza me pjellë që i ki ato kanë me konë. Evidente plus edhe i 30% më shumë. Gote edhe një... E shka e ka ma përzin levan me banone, shka ka lidhe i banone. Banonja, kur t'ja qesh banonja, e ndimon e bën një 20% e shton pjellën, më shumë. Edhe shërbeti i hull e ndimon me shtu, edhe ajë një 10-15% e ndimon me shtu. Në vënd të bananes, më mirë t'japi qumësht, në vënd të bananes, më mirë qumësht. Po, qumësht i është pak... Ato vojrat me ato yndyrnat shtazore, doktorun si kam qef shumë, për ata i thash banane. Në krasime banane në shme pasur qumshi me ato që do... Po qumshi ka, po ka nuk i mungojnë, pasaj do... Po se edhe një litro, por një filxan... Jo, po qumshi ti mungojnë ato aminoacidet, mineralet, nuk i... Jo, shko, banane nuk ka aminoacide fare, qumshi ka aminoacide plot. Bananja s'ka aminoacide? Jo, nuk ka. Ulo. Urdhëro bojë. Sa mund të ketë në gjë mjaft rrallë? Do t'ja hedh, shumë pak. Do t'ja hedh, dy banane dhe një goçë. Un po flas për veten me çka kam. Nga vitaminat ka më shumë banania, vitaminat e këto tjera ka më shumë banania. Kemi rallis, por thuaja qumshi ka më shumë proteinë. Duhet ta bësh proteinën sepse thuaja poleni nuk është gjithë vetë kryesisht proteinë.
gramë, thua ka 0,3 proteina. 0,2-0,3 të kë poleni, dërsa të kë thua të kë banania, apo të kë qumshi janë shumë pak janë pak. Po qumshi ma apër të vërtetës për të lojë pozicionet. Doktor, po ta ruajm bukën e bletës në korniza, pe vjeshta se në disa rajone ka polen mjaftueshëm vjeshtë dhe per mbledh per fermenton në mos të madhe. A ka mundësi, a mujna me rujt me kornizat edhe me rujt qatë pergën për me dhonë bledhve në pranverë të hershëm? Po i më thjesht tek bleta, tek një blet, tek një blet që ke, e vendos 10 korniza, të rrafshta me polen, në katin sipër, dhe ruan gjithë, e ruan, o që mundë prajnë, po, e ruan në blet, se s'ke si cilë e ruan dushë, ose do t'i putësh në frigorifer. Po, a hup cilësin? Ta fusim frigorifer. Umbet, po, shumë bet, umbet, po, nuk umbet shumë, pak umbet, shumë pak. Ashtu si është, në korniza, me zetë korniza. Po, si me gjithë korisa. Po, lohan unë që tu i hoqë e keqit fotografi. I ho dhe unë për jatita doktorit, doktor, do me thonë për 100 gram banone, ka 358 mg potasium, 27 mg magnezium, A gram, Luan, jo miligram. mil, jo, miligram Po, janë. Kjo është për miligram. Leruat. Këto që Lakshti. thua ti, këto që thua ti, këto loj, bleta i merë në tokë, po ta kesh vërre bletën, është shumë e mençur ajo, nuk ka nevoj për të punë. Gjatë sezonit që ka lagështirë, bleta shko në pelgje për të marrë këto kriprat minerale që thua ti, e zgjedh vetë tokën ajo që fari duhet. Herë shko në i vënd tjetër, herë në i vënd tjetër, në situata ti ka lagështirë, bleta i merë komplet kriprat minerale në përmjet lagështirës në tokë. Ke pas bletë të ule në tokë? E Ke pa. po, mirë doktor, po tash ku ta marrim Lutem, të lutem të lagështinë? rastë, të vazhdoj më tej. Problemi është ai grupi tjetër, ai krau tjetër është problem. Ata nuk e gjendot vetë akollaj. Tashi këtu te ne është nuk është se ka shumë lagështi, se nuk ka pas të reshura kohëve të fundit. Po se s'ka petë Baci gjellu gjithashtu, fat mirë ka... mëse O, nuk kisha mure, thonë po me ka hongër tashi petë... se shumë e rëndë për dorë. Pelje me ujë ka gjithandej o buri dhe ose si ka pelje me ujë. Ka që me të pelje të mbo të Po. ndenjura me fjallë. Të ndenjura ka pelje të ndenjura. Po Luan, Doktore. do nxjerrësh në një bletar të bëj tregti me banane tani, kujdes. Jo, Mariglen, unë kësh viti 5 që i përdor edhe në pranverë, edhe në vjeshtë. Atëri e për Nëse, dënim të kanë po, nuk është je një për dënim. zgjidhje e këndshme ajo. Nuk është një zgjidhje e këndshme ajo bananës. Për zotin doktor, unë kam lexuar edhe punime shkencore për këtë muhabet, se ndihmon bletën për shumë aspekte, e sidomos i shton pjellën edhe për 20%. Po pse mo ju keni molla, grini mollën im të sysh me i fjalë, shtrydhe në i fort, jepi lëngun e mollës në mënyrë të përsosur, i edhe në shërbet e në regullë, që merresh me bananën. Po, Unë ja banani lëngë, është të me marrë lehtë, lëngë. banani është me lehtë doktor, se ja heqim nga levoshka, vendosim atë mbi korniza, ne mbaroj punë. Kurse mollën duhet pastruar, shtrydhur, Luan, ta pamtësh. a duhet me kohën e vjetër E kanë banonja treguar, mollës? një herë, duke di Sokrati, po që se shëndin të në ndimoj, në zonën ku janë poshtë jugut të Athinës, në apër Spartës, ku janë to, thuaja, Arvanitasit, mbjelli një loj vareteti rushi, nuk e di që vareteti është, dhe ata e lënë sa plasaritet këj vareteti rushit, dhe kanë shumë bledat atje, dhe bledat karikohen me ushim nga rushin. O, Kanë doktor Pashulis, vreshta goxha, kanë vreshta goxha dhe e lën enkas me fjalë, të tasaritet pak rushi dhe bletët shkojnë e marrin në mushtin e atë thuaja, mirëthem, lëngun e rushit, që ka o shumë do, glukosë, lëngun e që rushit. kemi, e kemi Po nxitur një debat. kristalizojke, se po të ndërprej Luan, po kristalizojke shumë, doktor Pashunja jo, edhe kokrën e kristalizimit e kishë shumë trash, e po të bajke betyshu shumë, se është e ushqime me sheqer bleta. E ke parti vet? Po, e kam parë në
Në shërinë së lëpushan e pjesa biroqit ku kom në shtë lënë. Po po me ti shumë mirë. Se deshta mi tregu doktorit se kemi nez një debat në Facebook, doktor tash i për muhabetin e bananës dhe qumshtit, po po po. Shiko. Joan, banania që është duhet më konë, ja... duhet më konë me livorë zezë këto si jenë pak ma djetra apo normal banane? Veçat. Jo, duhet me konë pak, do me thonë livorëja pak, jo shumë enzime, po pak ma enzime dhe livorën duhet mja hekë, jo mja qitë me livorë. E di, po do me thonë e ardhë në banane, e busë. Duhet me konë pak ma e busë. Arshia që është ma busë pak. Arshia që është ma busë. Oke. Okay. Tjetë sa ma tjekur. Fatmir Mehmetaj na shkruan në Facebook thot përshëndetje, doza shërbetit është 50 ml për rrugë miz çdo 3 ditë. Qumshti dhe gjitha tjera, hithra e tre janë të dëmshme për bletën. Protein janë të gjitha ushqimet, por jo të gjitha të absorbueshme për bletën. E vërtetë. Ganimet e Bajra pyet po sa mililitra qumsh në 300 ml shërbet. Fatmiri ka thënë as 1 ml qumsh, bleta jeton me polen dhe nektar, dhe të gjitha studimet thonë se produktet bimore nuk kanë lidhje. Doktor Besa na ka thënë bananat janë zgjidhje shumë e mirë. Marim qumshin e bëjmë kos Marigleni prap. Dorozik. Kosi ka shumë protein. Se kemi ndezë një debat në Facebook atje, po letë hanë ato vetë. Poleni me të ba banane që për edhe poleni, ku është poleni? A, poleni, o, poleni ke shokolada. O, doktor. Po, për dhe sa saj, duhet të vjedhe në i gjohë nga jashtë. E, o, ma në glenë. Duhet të më mëmoj kur. Ba, e, gjohë. Tashi. Në dhe një orë që ajo pushon shive dhe delet kullosi, nuk duhet të mëngoj kur në asi moment, do atje. Vetëm në atë lloj mënyre, edhe të ngushtuar shumë ato rritën zgjerohen edhe kap Baca Ibrahim kullotën e akacias. E kap. Unë vesh pyta se nuk kom pas pare, por lënë dhe këtëra një që tash në fund të, dhe më thonë, dhe në fund shkurë të të gati, dhe këtëra një se si është ardhë kjo lejthia dhe edhe thana që tash në fund shkurë. Mi thana ka polen plos, thana. Po, me pakit shumë, se nuk ka me... Apo ka pak bim. Po nuk shifët poleni mrena në kornizë fare, as që ohin në dimen, as në prunëve. Ajo e rritë dhejnë. Po e shelgu i gri ish që po e ke polen që nga fillimi të kurtit. Ma ka bo kërën, gëpekin e kërën bagajin, krejtë sharih për polenin. Krejtë është bleta në 4 rotë, se janë 2 rotë, po në 4 rotë. Nëse nuk ka në 4 rotë, nuk ka bletari. Sëtë duhet me lypë pëllosën aty ku është, dikush e ka mundësin, dikush nuk e ka mundësin, mi u dhonë, dhe më thonë tjera preparate, jo po gocin. Njëti është në rotat e makinës. Njëti është në rotat e makinës. Normal, që ajo është puna, dikush i ka kushtet, dikush nuk i ka kushtet, unë e kurim konë ma përpara një kompost, tash para pak nivelli. U doktor Pashoni, në një bletar grek që i kam djekur, a i bënte polenin edhe mjaltin e përzijente, i mbante për rezervat dimërore, e fuste në frigorifer që mos umë të vlerat polenin, nda jo e përzinte me mjaltin, edhe i ejte në kohën kur kishti nevoj bletet. E, po sa pun ka të vjerësh polenin në orti, hajde nëne, ku se vjerat drejt polenin pa mire këti? Vetëm, po që se, e merë zhuaj në muaj në prill me i fjallë që ka intensitet lartë poleni me ato kapset e polenit, po jam dakord të thasha të polen, të thasha të apërzjesh me mjallë. Po mirë dhe mu të blesh me kilogram kur e shesin. E, se ka buar të blesh polenin në teatrit, sepse është e vërtetua shkem se ishtë në përmjë poleni transmetohet. Ore, a i polen është, o djelosh, a i polen është 50 euro kilogrami, mo djelosh. 50 euro, 60 euro, edhe më shumë bile. Jo, doktor, çmimet e polenit janë matulta, po indriti, po dhe... Po, i ko fatë mirë që a po që a poleni, a i poleni... Në matulta çmimet e polenit, më se logarit me kavanur, a i shpolen, a i shpolen i vjen nga kombajna, si që kore të grulli, vilet poleni.
Ose është polen kinez. Ka bim të zinë atin. Polen për thuaj për u dhe në marrësh polen të aman. Polen i të aman mështë ja marrësh bletës atje të përpara. Zgjojit. Pa i polen një po vilet me makineri. A që vilet me makineri. Për shumë po t'jap një shifër. 1 kg polen i thuaj i kësaj kivit është 4500 euro. 4500 euro, jap një shumë. Pra polen të amam. Pa këto polen, atë që prodhonë në Kanadaja, që mbjellë me 100 mijëra hektarë, që putë kombajnë, me thise. Pa ishë polen i një anshëm, polen i o cilësor. Problemi është, a ka polen cilësor? Polen i cilësor, dhe më thonë, të amam polen i cilësor, shumë i shtrenjë. Por dhe këto polenat e tjerë që janë, dhe më thonë, që vilen, që të thakë në kombajnë atë kanë vlerat e tyre, po jo se janë, do me thonë, në bi nivelin me satat. Doktor, po. një pyetje kam. Andaj nga Saranda kam parë një bledar, kam dëgjuar këtu në YouTube një bledar, që u qonë këshu, limon, feta limoni. Nuk e di e ke asur apo jo. Qundira, ja. Ora, kë i përdorin edhe këtej nga ne Mariglen. Mfal komandant, përshëndetje, si je? I përdorin edhe këtej edhe këtej nga ne Mariglen ato limonin. Mirë, po juve. Përshëndetje Foti. Po ka ndonjë studim? Ora kam minadhin me këtë doktorin që ka mbaruar këtë të Vlorës. Që ka mbaruar këtë zoteknin. Se po pres të më thotë në gjë mua ky mua komandantit. O, këj më pjot për limonat mua. Nga përboja. Lerës ka ka bërë një nga Saranda, se i bërë nga Saranda, nga Fjeri, nga Lushnja, o po shtrydhin, o po bananën e luan bëtyqit, o po qumësin, o po të verdhën e vezës, të gjitha i bërë. Tani, doktor Pashumën i thosh nuk ka polen cilësor këtu. Po të shkosh në këta që shkojnë në këta dreqin e Gështenjën, ata mbledhin polen më shumë se që nevojitet për gjithë vitin, nëse duana, dhe poleni i shtenjës është midis 22 deri 26% protein. Më duket 30% protein, pra ka më shumë protein se ç'duhet, se ç'ka nevojë vetë. Ku gjendet ai polen? Në kullotin e cajt të gështenjës. Po ku gjendet, kush e ka në treg? Por e nuk të shetë njëri, unë po them për ata që e kanë atje, për lere se kush e ka. Ata që e kanë atje nuk e mbledhin të tilë dhe nuk e ruajnë. Atere, polenet ja ka një studim të kryer nga ata që janë më përpara se ne. Që polenet janë të cilësive të ndryshme. Më të doptit janë ta që theti që më grumulloj shumë misri. Por shumë dhe ka polenet e ka nivelin e proteinës e të aminocidës shumë të ullët, me fjallë. Manaferra e ka shumë lartë. Të pak këto që dim ne veca. Po ku i mbledhet manaferrës, pa mire këti, ku i mbledhet manaferrës? Po nuk po them... Makineria, se jam mërdo manaferrës. Po nuk po them atë, doktor. Po them që këto janë studiur dhe ka lojet të polenet të ndryshme që diku mund të grumullohem. Dakor. Ja, për me që kam vërë, unë se jam të rëguar kureshtarë. Se gjithë problemi është ta mbledhësh në mënyrë industriale, se kështë në mënyrë artizanale me bletari, me këto, nuk ta shetë njëri për 1 milion vjetë, se s'ka interes bletari ta blej, dhe së dytë, s'ka dhe interes t'ja shetë bletarit me 20.000 kg. Po nuk ka lidhje me 20, jo, shiko. Mua më ka rastis që të mere me polenët në base shumë herë se sa disa që mere në sotë. Ty ta këtë fokë në puna që të mere. Jo, më doktor, pritë të mbaroj njërë, pastaj. Nga vitet 96, 97, 98, ne grumulloni pak polen këtu, po e kërkonim të dinim më shumë se cilët ishin polenet më të mirë. Një profesor, një Serezi, ka qenë pedagog në fakultet mjekësisë, unë e kam takuar dhe e kam pyetur, dhe më tërkonte polenin e lulkuqës.
E ke parasysh çfarë poleni ka lul kush? Poleni zip, hajt, poleni zip. Ah, bravo. Dhe përse e kërkon dhe i, po të them dhe përse e kërkon dhe. E kërkon dhe për këto, këta qiftet që kishin probleme që nuk lindin. Se si funksionon të e dinda i, pasë unë nuk jam aqizoti. Po, duke që se atere kërkonim për ditë për polenet, di që poleni spanyol që grumullonin bletarë dhe, ishte diku tek 350 dhe si bje me lireta atere më burë se me kështu e mbaj me andë atere, që 200-250 që e italiani, pa a lireta, po jo se lireta nuk e mbaj me asa ishte, spanyoli që në nivel më të lartë, po themi poleni që mblidhësh nga bimët e egra, jo nga këto industrialet. Pra ishte, në qovë se ne e kishim atërë, 30.000 lekë, atë e këshin 100.000 lekë që po ja fusë kodë, është 3.000 tonë. Në atë që shisim neve dikur këtu. Pra kishte polene që normal që ishin shumë loj lulli, sepse sa më shumë loj aqë më komplementar ishte për atë që përdorëse, por kishin dhe më cilësor, nuk e di djeli, drita, ku di unë që... Lojët e bimve, apur i dhe lojët e bimve? Lojët e bimve. Pra, ka polenat të kësaj natyre që ka shumë të mirë. Por normalisht që nuk mund të vi në në kardë nga Kina këtu me 10.000 leke ka e merte i fundit fare, dore fundit atë polenit. Ishte një monoflori, ishte një loj, një ngjyrësh, normal që ishte një nga një bim industriale. Nuk po themi pra dhe, ne po themi për këte që më lidhe sot. Sot i e di që atjet e këti ka plas shelgu, po përveç shelgu të këtë një 5-6 të tjera të pakte që të vinë në ditë. Jo, unë kam gati 20 bim tani i polen bënë, se tani këtu ku jam unë. E, po e them dominante shelgu dhe këto 5-6. Pa, pastaj për mënyrë të ushqyrit se... Në asis kemi ekspert drejtë hengë dhe s'kemi në një që është fix për këtë punë, po këto që thë dhe për rushi që e ka thënë Sokrati, e ka thënë për Shkaku se edhe mund të lenë atë, po atë që tha a i zotrije i Kosovës nuk e pashë të të emrin, besimi në regu, edhe unë e kam pashë të bletë mija që në gusht shtator ato kanë gjithë rush, kanë gjithë po themi kumbulla, nuk e di që janë gjitha këtë dhjeshtës, edhe ti e ke në janar dhe shkurta dhe ko krizën e sheqerit sa koka ime edhe bledët të këputra të dobë të fare për shkak të aji nuk është nektar nga lullit, është glukoze, fruktoze e mbledu kështu, nuk është për bledët, për shqipa staj këto që Jo, ti u përmende nga doktori që jose beti. Êshtë kërë të ashtu e shumë i dëmëshëm, vetëm edhe aji dhe i sharkiut edhe i zdo fruti që ka shumë lëndëm. Por nuk janë tipikë, o Sokrat, nuk janë tipikë thjeshtë glukosë, fruktosë. Sheqerat janë dhjetra lojë shmetja. Dhe kanë formulat të ndryshme biokimike. Pavarësisht që bëjmë pjesë e mbëlsirat, por bleta në natyrën e vetë, në fakt, kërkon me domos fruktozën dhe glukozën, pash, levuloza, apo janë lojë së tjera, është saharoza, sa të themoni zhju, dhe si mbajmë në tëra to... Ja, 25 fëqerën e ka mjalti, pa, 25 fëqerën e ka mjalti. Po, së mbajmë mëndë, po i them, tani, një qopëse në njëra nga këto, është mbi kuotat normale, të nevojë së bletës, mjati do të faqet ndryshe. Po marim mjaltin e kësaj, thuaj, të kësaj që mërë timo, Sokrati, më dërgove mua me këtë, thuaj, më të brevit. A i ka një loj sheqeri të për të veçantë. Më thë nuk bën pjesë glukosë, fruktosë, po ka një sheqer të veçantë, a nuk si mbajmë në temre dhe atyre sheqere, si mbajmë dhe më njërë, dre që mori. Po nuk ka vetëm ajo, kanë shumë bimë të tila si dhe ko që marja vetëm, pa. Nuk ka vetëm glukosë, fruktosë, ka s'po jam bajnë do të mëndemnin. A i e përsa të nda të industrirën, atë shqenë karakteristikë, a i e vëjtë shëqeri. Që që... Për vanilin e bredit e këtë fjarëm.
Jo të gjithë llojrat e sheqerit janë domethënë adekuat në kuptimin e domosdoshmërisht për bletën. Por ato si pasojë e rrëdhojës së ndodhjes në mjedis në kuota mjaft të vogla, të cilat në qoftë se njëra për shembull leguloza 30% si, por në sasinë e mjaltit ajo është asëm 1%. Nuk krijon problematikë të bletës. Po po jetë 10 vjet fjala, e mora si shkëmbuk, do krijoj diare deri në ngordhjen e bletëve. Shiko, gaca mjaltrat dhe mënjave kanë shumë të për shekjer nëse sa lektari. Mjaltrat dhe mënjave dhe në shumë mënja tjene dhe një trezakarit i tjetë me lezitoz, i cili është shumë i dëmshëm dhe prandaj një nga shkaqet që nuk preferohet të dimurim vetë në mjaltë për mënjës është trezakarit për arsye se shkakton bakterit e grupit laktik që ka pra si transferohen ato duan acidin laktik që të transferohen organizme, fjalia, kjo është ideja. Po, dhe kjo e shkatron ato i shkatron të grupit traktin të redhës të pletës, është acid në zorën të pletës. Dhe këtu kemi atë fenomenin e fryrjes së barkut, sidomos në periudha shumë erë të pranverë, për arsye se ose nga sheqernat mbledhura nga frutat, ose nga mënjat e mbledhura dhe depozituara që konsumohen në dimër nga bledhët, i trej zakarit që ka tonë dëmë shumë të mëdha, dhe në përsi gjenë dhe në sheqernat e frutave, të rushit, të shalqirë të tjerë që shikojmë që përdorem për të ushqyer bledhët, dhe shumë e gabuar. Jo, unë kam dëgjuar ti, Sokrat, për të them të rushin që kanë atje në zonës Spartës, nuk e di çfarë atë rushi ishte ai, ta saritë dhe ata e marrin bjerë ata mjaltin jo për të mbajtur bletë për dimërin, por për ta tregtuar. Jo, nuk do të thotë jo. Është edhe parë që duhet. Jo. Pa intereson një herë se më kanë thënë shumë njerëz, jo domethënë. Jo. Shiko, fatkeqësisht në atë periudhë që fikje rushi. Nuk e di pastaj të gaboj dhe adresën, po në zonën e Spartës më duket, në Spartë, ku ka Arvanitas. Në atë periudhë ku çelë rushi, kur piqet rushi, grezat bëjnë punë e vete. Jo, varetet rushi, kush vet varetet rushi që plasaritet. Jo. Po doktor, po ka qen tek neve ky thuaj ai rushi aromatik që mbyll te shkodra, ai plasaritet me fjalë. Po doktor, po nuk po mirë më ti ke përcaktuar nga ata që veritar tan të mëdhenj të ushqimit se cili kush futet e mjarti, futen këto lëngjërat e këtyre? Nuk futet, do futet nektari, o këto menjat, ose ajo ato tjetër të këtyre, që ja shqisin në përgjethe. Që ne të futet dhe kjo tjetër tani? Ska lidhi. Ska së rushja se... Për ditë farë ka rushin për majti? Po nuk ka rëndësi, po nuk futet në kategorinë e mjaltit. Mund të shitet për çdo gjaj, nuk e di unë mund të shitet, po ai nuk futet. Kretarët atë të punë bëjmë, tani që të dhe mundë, tani që parë bëjmë. Ma jo, ne po diskutojmë se që duhet, po se që... Unë nuk them se e provojmë ne. Unë them ka dhe të tila kureshje të thash, e thash të i pozicion, ka dhe të tila kureshje. Asë ke fajti e doktor se s'ka plasu ku loda, pa mire ke ti. Do la fosë të bërë. Me pletë të jam gjanë fare, jam rahat. Ore, rahat jemi të ashtë të gjithë neve, po të gjo. Ore, shtë pyëta, nuk të pyëta. Më pyët. Kejë gjasa të marrës mjarët nga shqopa? Jo, s'kam shqopa tje. Ja, ku e ke një se po qesh atu për mjaltin e shqopës, doktor. Doktor, takojemi në fund të shtatorit për... Edhe 5 minuta, sa të futem në shpi. Nuk e kam idenë, po... Jo. Do ketë bletar që do marrë mjaltë nga shqopa si vjetë. Po, për 5 minuta e ke përgjigjen, doktor. Doktor Pashuni, unë kalova para një 4 ditës, isha dhe në Gjirokastër, më falë që së bërtita do t'i qikë, po ashtu vi unë si era dhe i kësi furtuna, e kam të drejtë zakonin, edhe... Jo, më mos në takoa si erë, zë t'i kosa t'akosh.
Pa ashtu, ashtu, unë vetëm për dhallë jam, është e vërtetë. E vetëm. Por rehat, ne prepri të rrezë. Edhe kur kthesha këtej, shikoja shopën te Pelena diçka, domethënë ku ndahet me Mallakastrën. Pjesa jon aty, zona jon, shiko. Nëse i quajmë kullota ato që një është këtu e një është tek lagja jote. Jo, s'është kullota. Nuk ka kullot. Kështu që edhe aty tek unë vjen, tek bletë mia, unë kam diçka për ballë në 1.5 km, ka disa hektar, po jo se është si e mbjell, se ajo kombinohet me këto qelpsa dhe ki parasyshti, me maren e këto gjitha, dhe një në tre bim është shqopa. Po shqop masive ka për shkakun Mirdita. Shqop masive ka zonën Mallakastrës, Beratit, edhe Skraparit, po me zona dhe ato, jo të gjitha. Por një gjë ka edhe me Maliaj. Edhe me Maliaj, po një gjë po të them që shqopa besoj e ka kaluar pjesën më të madhe. Tani kush tha, tani me fjalë që është në kulmin e saj tha dikush me fjalë para. Po ky është problemi, se po kalon se. Un kam parë një masiv me shqop të shtunën që shkoi komandant. E shke qa kështu inkognito, dhe morave. Unë kam parë një masiv me shqop javën që shkoj aty në periferi Tiranës. Ka, sigurisht ka dhe aty, po. Ishe masiv, ishte. Jo se kishte, po ishe masiv. Ta shi ndoshta ka dhe më të mdhenjë, po unë s'kam parë kullot ashtu në atë masë. Jo vetëm shqopës, po këtu ke ne ka ca zona që kanë vetëm makacin ashtu në atë masë kullotës, sa kishtë atë. Mirdita kampione. Mirdita. Shqopja nuk shuhet për rendiment të lartë mjalti, pak jepë si bime i kjerë. Edhe për hektar pak jep, në një kuntale sa për apëshirë, asë e një kuntale që më pak për hektar e kam, 50-60 kg për hektar e ka, nuk është quhet për një rendiment, por është bime cila i vjen ndim bret në njërë për sosë në kohën që është, edhe me ushqim, edhe me polen, me gjitha. Rik gati një muaj e qelu, është bime të bëdhen e cila ja e stimulon shumë bletën. Në një kurizitet do të them me që jemi të kjo pjesë. Duhet këtë qenë viti 2000, më duket se kam thënë dhe herë tjetër, po me që po plakemi i themi gjithnjë në tisa herë ato, mua betet. Oxfami mbaje si kështu një organizatë që ndimon të varfrit, kërësisht, po ndimon të disa njerës në këta trektarët e vegjë, përfshirë dhe bletarë, aty tek ku ka qenë ekspozita Shqipëria sot, se ta që janë Tiranës e kështu e dinë se ku, që shqiptin produktet e veta. Nërmjetë të tjerëve ishte dhe një shoku jonë, usë po e theme emrin të stashirë bletari mirë fare, po në atë ko, ishte viti parë që kishte qurë bletet, ose i kishte bletet, në një kulot të mares. Po kjo është Shkodran, vetë nga Vaudesit, bletet i kishte qurë në Mirdit. Edhe unë, si profesor Gjoja, po e takova aty dhe po rria, po shikoja, edhe këtë mjalti, do me shumë skepticizm, po kur nuk e them fjalë në fundi se gjithnjë Gjoja që se di unë nuk është e vërtet. I them, po kë, a i si zënë faj shkretisht mjalti shqope, tha. Kësë është, ne? A? Unë nuk e faj, tha, ma, jo? Po pra, unë nuk e njifja fare atë kulotas, nuk e dhja që Mirdita i kishte konvejer ato kulotat që kishte ardhë në këte rezultat. I thash, po qëne? Pjota seriozisht. Po se di, tha, i bëdhan mjalta, po kështë ma nga 10-12 kile, ishte fund prilli, diçka e tjilë doshta. Pra, ata e këshin vjelë dhe ki prasush kush e ka ngrënë mjaltin e shqopës e kupton se çfarë është. Ishte fantastik. Nise, pastaj e pyeta pak aromën e kanellës. Pak më shumë
Edhe më von kam fol me Ladin e Shkodrës, se Ladi qonde vazhdimisht në kishte një zonë kurbneshje diçka të tillë. Edhe ai më konfirmoi që atë vit kishte dhënë shumë mjalt. Kjo po kishte ardhur nga Gratheli, ishin bën bletët gati me Grathelin, i cili çelon në fund të dhjetorit ose nga fillimi i janarit sipas kohës është si shopa vjeshtakja vërsisht e llogaras me vogël një çik gati shtrihet kështu. Po kur je është fantastike fare. Edhe i bën bletët aq të fuqishme sa ka dhe mjalt Gratheli aty sa të duash, edhe pak do nga kjo shopa edhe ato mbushën plot. Do, pra, ishte e çuditshme ai vitje. Por këta shokët që ishin të vjetë dhe mbanin bletët atje më konstatonin një gjë që atje ose do marrësh mjalt pa tjetër, ose blet me 20 rrugmiz pa tjetër do i marrësh. Pra dhe në fund prillit për në këtë drejsh në zonën e Mirditës. Përveç rastet veçanda që kam qenë dhe unë që ra bora, rritën dhe tre herë bletet edhe unë i mora bosh këtë i poshtë. Se shkova dhe unë njërë atje. që lonë si të shto. Po s'ke shkuar bosh, jo, se ke shpjer një blet, ke marrë katra mrapsht. Jo, i kënë kënik, kënik, Luano, kënik. Po kënik? Po s'ke kur rria, leshi ishte dhe leshi smerë dhe vesh nga bletë të fare. Ok, këmë atë. Po. Eshte çuditshme kjo puna jonë Sadone dhe këta që janë më të vjetër se ne, Basa Ibrahim, qas ka pa aty dhe prap dalin gjera të rethët. Nuk dalin bletët mirë, dalin shtorë. Del prap Luani dhe të thotë, ja këshu bëm bletët. Po, me banane Luani aty, shkrim me banane. Ata të tjetë me kubla. Fatmir, jo vetëm bananën, duhet me domos të shoqërosh me shërbetin. Me domos. Tashi, shërbet, ne themi shërbet, ashtu, duhet me domos të shoqërosh me lëngun. E kupton? Se ndryshe nuk... Ka efekt, por shumë pak. Në këtë periudhë ke bananën? Tashi, unë vendos kur filloj ushqimin e lëngshëm. Shiko, unë nuk jam absolutisht me bananën, po them shu për të bërë një paralele me diçka tjetër. Në këtë periudhë më herët apo më vonë? Jo, kur unë zakonisht këtë kohë filloj me ushqimin e lëngshëm, sa filloj ushqimin e lëngshëm, pas 3-4 dite vendos dhe bananë. A ka filluar poleni? Ka filluar poleni në masë. Atere, mblidhe gjithë sasin e 1 kg, do më thënë si pas të gjitha të dhenave që ka ajo me të këtyre aminoacideve, qa ka 1 kg banane? Edhe mblidhe me një 50 gram polen, edhe nëse të duhet banane apo jo. Nuk, s'ka, në gjë, unë atë e kuptoj shumë mirë atë që a thutë ti se atë 50 gram polen, bletës kanë nga gjitha gjonat më shumë se 1 kg banane, atë e kuptoj shumë mirë, po, tashi, është një loj, jo zëvëndësimi, është një loj nëzitje, fatë mirë. O, jase erdhe këtë. O Luan, ka bërë një pyetje nga Nyseqeja. A, kush ka... Kush është? Kur është koha me përshtatshme për ndarjen e bletëve? Më fal, kjo më pas ka ik. A, po, më fal ylli. Më fal ylli, më pas ka ik, nuk e kam parë. Ja ta lexoj, doktor. Koha më përshtatshme për shtesa, kur është? Dhe me minimalja, me sa kurniz mund të bëj ndarje në zona mizëqes. Më falë, doktor, se pas kam vënë re. Nuk e di, nuk e konceptoj do se përse, se sa mund bënë edhe në prilë dhe në maj dhe në qërëshorë. Në qofë se aji bëzotria, do që të marri dhe mjaltin, pra mund i bëjnë në qërëshorë. Në qofë se zdo të marri mjaltin, dhe do të bëjnë detër forda, mund i daj dhe në prilë. Më thënë, nuk e kam iden se kure do ajtë, më thënë, kure do ajtë. Por gjithës si për të realizuar shtesa, shtesat më mira si gjithë një bëja në muajnë prilë, në mbiseqenë. Dhe një bletë sa me fort, jetë aqë me mirë është.
Por për para se sa të bëjsh testat njëri, duhet me ndonjë njërë para praktisht problemin e mbretreshave. Dhe njërë mbret të fuqishme e sakrifonit, që ofse nuk është betari që li mund përdori këto teknikat, modalitetet e prodhimit të mbretreshave, po është një mbretari që li nuk e realizon atë, atëherë thjesht eliminon një mbretresh nga një mbret shumë e fuqishme, sigurisht duhet të stimuloj në atë kohën që do të prodhoj mbretresha me pak mjaltë kuptohet 3-4 ditë rresh deri në mbjullën e që bukët, dhe pasaj operon në ndarjen e bletëve të tjera, sa blet ka për të ndarë, u pret një ose dy që buqe për të bërë çdo shtesë që do të bëj, mund marrë edhe 3 shtesa me një bletë të mirë, thjesht me atë natyrën e ndarjes mekanike me tjerë, 3 koniza, po 4, u vendosë që buqe në të dhe ka që realizohet, nuk është në një vështirësi e madhe, por momenti më i mirë për mua për të bërë shtesa dhe amam të amam, bletar, i cili nuk ka përvojat ose teknikat e një bletari mjaft të mirë, mund të bëjë në prill dhe është më i garantuar për të bërë në prill, me që ka fjetë në mëne që do të bëjë shtesa. 15 prilli e mbrapa, 15 prilli dhe në fundi i prillit është në mëzheqe. Tu dhe në Gjirokastër është 20 prilli, 25 prilli është koha më optimale për ndarjen e bletëve. Shtypi dhe një me mëzheqen, me mëzheqen ka shumë drejt doktori. Po ka të bëjë fletës e para njërë. Po pikrisht. Edhe këtu ka një pak ndryshim, ndoshta një 10 ditë midis zonave pak kodrinore, se fusha është më e ftohtë. Është më e ftohtë dhe kodrat vinë pak më shpejt, edhe ndërsa kullotat në mëzheqe janë midis në qershor deri në 20 korrik. Atëre kushdo me sa kam biseduar, me sa kam parë me bletë mia, çka shokët këtej, këtu më mirë të bie që ti bëj shtesat, fiton shtesat në fund prillit ose edhe në mes majit, dhe ato të bëhen shumë të mira ty për ti pas për vitin tjetër ndoshta edhe po që se të kanë në një vit të mbar edhe për këtë vit, edhe pastaj ti pret kullotën, se kullota vjen vonë në fush, nuk është një lloj si në mal. Atëmi një pyetje kam. Ka blet që vinë me 10 prillje brenda marsit tek ju? A këtu në fushë? Po. Jo, doktor. Po kur vinë? Jo, është më vonë fusha se sa kodrat. Po kur vinë me 10 prillje atje prapërsisht? Blet. Edhe një herë, se un kam një kontradikt me veten, po ndoshta edhe me juve për sasinë e prilljes me karrikën tonë. Mua asnjëherë s'më rezulton që të ketë 10 korniza prillje. 10 korniza prillje ato me matona, tonat, karnik. Po tonat të mia të tua, si ka mundësi? Jo, absolutisht. Shpeshherë gabojnë për shkakun, sidomos kur i kam pa diafragmë. Bletarët thonë që kam 15 korniza prillje. Dhe pse ato shpërndajnë? Jo, i kam dëgjuar. Atëre, edhe njëherë, nga ajo që po pjell tani, deri tek ajo që po del tani, ju lutem, bëni llogaritë se sa qeliza ka çdo faqe e fletës dyllit. Dhe shumëzojni me 2500, dhe që se gjallë në botë se bënë 99% të memëve tona nuk e realizon këtë, po bëni me 2000, nëse ju dalin juve të mbushnin 10 korniza me pjellje, tek bletët tuaja. Nëse ashtu, unë nuk do flasë me në... Në 6500 hojë du të ketë një kornizim. Ajde një ditë e kundi, Fatmir, të gjysh me 12-13. Unë po them për karnikën tonë, nuk them për tënden. Nuk them për... O, Fatmir, me ato numra që dhe ti, Fatmir, mua më rezultat se për 21 dit, mbretresha lëshon me 2000 e logarita, i bje 22000. Ta shi, 22000 ishin, po pjestuam me 6000, i bje që të ketë 25.2 korniza me pjell të plota. Ve, atëre si bje që ti ke 10 korniza, 10 flet dylli, që kanë nga 3000 qeliza, me së darisht, dhe ti pjell 2000 në një dit dhe ti ke 20 nga të dy krahat dhe du da mbushës për 25-26 dit. Unë logarita 21 dit
nga 2000 vezë në ditë. 22000. 22000. Tashi 22000 ishin e pjestova po, me 6000 qeliza. Po nuk, jo, jo, ka 6000 qeliza, ka ke 10-6 60000 qeliza, sipas ke 6000. Jo, un pjestova për korniz, Fatmir. Jo, jo, edhe një herë, një korniz ka 6000 qeliza, minimalisht. Po, e, me atë, un me atë pjestova 22000 ishin e pjestova me 6000 qeliza për korniz. Ate e thjesht pa matematik shu logik, mua kur nuk mi, do me thënë, përveç dit, në një dit veçan, kur nuk mi mbush do... Pane, kemë gatru një logari, tu kanë gatru një logari pak. Jo, mus, a, veç të logarit nuk ka bëj, tjera ti i krejt mu i më ndodhë, për logarit nuk më ndodhë mi ka bu. Gjeni juve, unë s'po flasme. Patmir, po që se kej korrizat më të mëdha nga ne, po, jam dhe akur që mund mos vend 10. Po i kej më të mëdhaja, po. Po kornizat standard janë me 2000 i duan 3 ditë një korniz me mush. Po ka po pra. O, o besim, unë nuk llogarita sot ditë i duan me mush, unë llogarita 21 ditë her 2000 vez bën 42000 vez. Pjestuar për 6000 dalin 25.2. Janë ditë. Dërshë pak me llogaritë. Jo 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 ditë, jo unë llogarita dit me e ke vez. E ke gabim llogari matematikën inxhinier. O, o jo, o Fatmir, a tha a duhet një gjenerat që dali 21 ditë? Po. Po pra. E, un llogarita 21 ditë her 2000 vez në ditë. Po. Bëj 22000 vez. Pjestu ndërkohë për... ndërkohë që ajo mban 60000. Po, pjestu. I kemi pjestu... sa boshën aty. O po thjesht fare, i kemi boshën sa. O Fatmir, ke shumë të drejtë, olla. A, Luis, kao. Luan, Luan, ka të shka një, tash do t'i kalkulatorit, se ki të shka jenë nga të gëllë. Ja, që, këtu kalkulatorit, te kokas, duhet për të të mura. 3 dit i duhet një kornizë. Po, të përdozim basha. Me karnikën tonë, juve po deshët bëni edhe 300.000 miza, po, sa një 50 nuk na shkojnë neve në ditët më të mira. Ka një koniz alon për duen 30 dit. O besim, pe nga, apo thu, a tha Fatmiri i bot 2000 vez në dite. Po. Logarit e herë 21 dit, so vez po dolin që tu. O Luan, janë vitral ato që e thmema 2000 vez në dite, bur. O Ledion, unë po flasë për mbretnesha, që janë mbretnesha tamam, nuk po flasë për... Le tjesë mbretëresha, kur gjenë kohë dhe... Unë po flasë me shkendë, se ka motë instituti i karnikës në Austri, ka po motje mesatore, e ka dollë 2280 vezë në di. Mu e mdull me 7 kornizë, Luan. O besim, ka dollë për logarinë e ke bo gabim, se nuk kom mbretnesh, po flasë me logaritje të institutit Austriak të Karnikas. Mesatorja për mretnesh ka dollë 2280 vez në dite. Dakordo, dakordo, Luan, ne morëm një mesatar. Ne morëm me 2000 vez, ne morëm me 2000 vez. Po për 21 dit, për 21 dit i ki 22000 vez. 7 korniz. O Luan. Jo, nuk janë 22000, nuk janë 7 korniza, po janë 25 korniza. 22000. Luan, ne gabim, Luan, ne gabim. 22000 pjestu për 6000 bëjnë 7. O besim, shumë e thjesht është ai muhabet bre, ai ko 6000 a tham 22000 vez, se mshtine tash me mor digitronin. E po. Me pjestu. Për 6000. Për 6000. Sokrati ka llogaritur kur mbajti ligjërimin e vet sa në 21 ditë 7 korniza cep në cep. Kush e ka llogaritur? Ai llogaria që ka bër është bletar tani i vjetër, e ka bër llogarin. Ora un po bëj një kështu, Luano, e bëjmë një kështu neve, se ne këtu do jemi pas 21 ditësh. Vendosim për shkak të jo pas 21, po do jemi këtu për edhe pas e marrim me kokra, marrim me kokra misli çdo ditë, vendosim 2000 kokra misli me. E keni gatru në logari se po del 7 korniz. 7 korniz. Mbrëma gjitha.
Që ke si lulëzim Basha o Luan, që ke mu si lulëzimi që ke. Po po, me lulëzimi, me lulëzimi. Ne kemi edhe ekspertin tjetër tash, u kyç edhe ekspertin tjetër edhe na shpjegon. Ja du me një vajtë, aprovoj. Edhe i dritin e kena sot për... I ndrit spondijet se zdi, se nuk di se kujt ja prisht e kujt ja ndrejt më duke. I ndrit, tu e të drejtën ti. Jo, jo, se nuk është... Nuk ka as me prish, as me ndrejt, se është mua bet numrash, si në rodot. Po thjesht e Luan, 60.000, që kemi ne, minus 22.000. Sa nga ngellin e dhe bu? Nga ngellin 18. Po. Me mbrama gjitha. 18 me në tre korniza. Tre e së të. Hajde, hajde. Jam poshtë. Po mendova se jam vetëm unë kesh me matematikën, po që kemi gjithë. Ju i njështë, Luis e kapin aje, ati që të kapin puna. E kap. U desha të thajë diçka. Urdhrojë. Për kornizat. Atëherë, ne në Shqipëri përdorim në mas gjerimin e kolonive. Madhe dhe thoje që neve mund bëjmë edhe zgjerim të tepërt. Atëhere, korniza e bletës, në Shqipëri, sidomos me karnikën, jo bëtë shumë i logari, por në shumisë në rasteve, gjysë më këtu e mbush me mjaltë. Atëhere, du të bëhen minus këto. Në shumë korniza, ke dhe polen. Erald, atë që thua ti fillon ta bëj pas gjysmës qershorit, nuk e bën me një maj, nuk vë kuror asnjë blet. Ky gjysmë maj bëhet këtu te ne Luan. Atëherë bletët e mia. Po ti je një muaj përpara me o medio. Prandaj e bën një muaj para me. Se ty në korrik ka ik kullota, s'ke më. Po Luan. Bletët për shembull që ushqia unë që kam pasur, që i trajtoja, më ushqim, në shumicën e viteve, që kur dilin nga dimri, e deri kur shkonin në vjesht, nuk e humbisnin kurorën. Jo, për unë zgjej nga data 20 prill, jo, nga data 20 prill, kjo unë s'ka kurorë më. I shdukin. Vendos të anas një aldin atë ko, nuk kam me kurorë ti... E heqë Heraldo jote, e heqë sepse nuk e ka nevoja të të tjetë. Nuk ka varë në ato të kënë varë kërkun. Kjo në shdo të qasë. Jo në shdo të gojë Heraldi të në dhe me potë. Jo në shdo vitë. Tek ne njërë absolute që mund të gjësh por ne dhe nektarë të komisat. Ne po e marim... Vërë, ne po e marim... Vërë, ne po e marim... Po e marim në mënyrë ideale, nuk po e marim kështë, po e marim në sa mund të pjela jo, nuk s'karën si hiqe edhe atë e podeshë, se nuk kanë dhe një. Po, ne po diskutonim që liza dhe sa pjela, se doli mua beti, po se këtë bëjmë logje dhe ne, po. Dojë të e diçka o ndërë në fund, po. Ja, s'ka gjithë, këtë të besimi këtu, është kjo është e ka pjela, nuk e ka pjela, po jo. Ja, një posta punë. Mos më shap fotë. Do e dilet e ty e Fatmir që e the nuk kemi 10 korniza apo 15 korniza. Pavarësisht se kolonia, për shkak të kemi pas rast edhe unë, në 12 korniza është hapur, por nuk mund ta quajmë 12 korniza të plot me pjellje, se për shkak se kemi polenin në koloni kemi edhe mjaltin. Po kthe prapë diskutojmë. Jashtim për korniz, se un po nis, Po, pra po, o besim, se do të lejoj edhe ty, po thash ta përfundoj edhe unë një mendim që e nisa. Përveç kornizave, do më thanë tona që themi, kemi, si shtot Fatmiri, që nuk është e plota, jo? Unë kam pas koloni që kanë arritë edhe 15 kornizat të hapëra, por nuk mund të themi që janë 15 kornizat pjellje. Për kushtet tona të Shqipërisë, e nisa dhe me fjallin që ne dhe njëherë edhe bëjmë edhe zgjerim të tepërt. Do të krahasoj për shembull punimin e Shqipërisë me punimin që bëjmë neve këtu. Atëherë, ne punojmë, pjesa më e madhe punojmë me dadant. Edhe këtu në Gjermani shumica nuk i japin më shumë se 6 korniza katit të parë, deri në 7. Edhe korniza e 7. Sa qeliza ka një... Me llogaritje jam keq. Por ata thonë që 6 korniza i mjafton mbretëreshës
për të pjell, për të kriju koloni. Më shumë se 6 korniza, 7 korniza nuk arrin të mbush. Në raport me një kornizën tonë, sa më e madhe është fitja? 50%. Është jo, 25%. Po si jo, më jo. Jo, se një dadan, një korniz dadan ka 9000 sa. Po pra, si ore, ti ke 2, ne kemi 40, sa kemi ne ste, ste ka jo kemi 36, si s'e nga. O ka 9000 sa, 9000 sa hoja ka fat mirë. Mirë, dakor. Ervisi thotë më me 10 tonat. 6 tonat. O nuk e di me qeliza saksisht. Para 10 nga tonat. O nuk e di me qelizës saksisht, po kornizat langstrot Shqipëris janë të thella 25 cm. Kurse dadanti, dadant amerikani, është 28 cm. Dhe thonë është 3 cm më i gjatë. Jo, s'flasim për atë, është tje për tjetërin. Për italianin, kja i kësha fjallin. Nuk e njofim italian, nuk e njof italian. Vetëm dadantin amerikani e kisha më sakë. Okay. Mos kemi edhe konfuzion me në regull. Me fjallet. Dhe më thonë, këta përdorin, më tepër 6 korniza për mbretëreshën. Ama nëse këta, domethënë kur i lën 6 korniza mbretëreshës, ajo mbretëresha e shfrytëzon komplet kornizën, sepse po lën e tepërt ajo e largon sepse do të shfrytëzoj kornizën, nga që është super e ngushtuar. Nuk e di a më kuptoni? Ajo domethënë ato 6 korniza i përdor vetëm për pjellje, nuk të pozdon as mjalt, as polen. Domethënë ajo përdor vetëm polenin momental që i vjen. Nuk rezervon, nuk depozitos, sepse ato 6 korniza ajo do t'i shfrytëzoj vetëm me pjellje, largon polenin e tepërt. Kurse ne në Shqipëri, ç'a bëjmë? Ne japim zjerin të tepërt. Edhe japim mundësi që të depozitoj polen, të zërë hapësirë. Edhe duke zënë hapësirë, normalisht që mbretëreshët do hapet më shumë korniza, po nuk mund të themi që janë 15 korniza pjellje ose 12 korniza pjellje, sepse nuk është poshtuar cep me pjelli. Nuk e di a kuptova. Shiko tani, e rrisht e këneve. Klasin për korniz me pjelli. Po vendose diafragma. Po vendose diafragma. Si vendosim dhe gjithë tek 10 angelet mbre tresha. Ja. Dhe këne prandaj po të them mu që tek ne nuk gjenë një gram polen, as të këneve zgjen. As një gram polen, as një gram mjallë. Zakonisht kolonit me 10 që kemi neve në Shqipëri, kornizat dy faqeve të murit nuk i mbush me pjellje, i lë gjithmonë me mjalt me pole. Ashtu është. Nuk mund të themi 10. Te tetë është. Valla mund ta kapë. Matematika nuk përrok që mundet me mbush më shumë se 7 korniz. Eventualisht që më talon minimum më cilësorën me shkun 8 korniz. Jo, ke gabim. Nuk e di që ndodhë, mbasa i kemi ndyqen e mbretreshat, pasta i kemi më pjellore neve. Jo, doktor Pashuni, jo. Se shumë marësirë zhjet me polen. Do të vim në indit aty të kajon. Hajde me mua në gjyro kashro, la hipja e makinës, hajde. O, doktor Pashuni. O, doktor Pashuni. Ka pak vide që s'kemi përdor diafragmë, kanë shku bled me 15 pjellje, kanë qënë bled, do të thonë, ore, të kun po vendose diafragma nuk gjën 1 gram polen dhe 1 gram mjalt në katin e parë, po them. Po vendose diafragma. Ore, i keme polen me mjalt. Unë diafragmën, po le ta që mos më fol mua tani që sa mund të thua ti. Unë vendos diafragmën kur kam 8 pjellje. Vajtën 8 pjellje jam me 2 korniza ransore me nektar. 2 korniza ransore, jo, pa 1 gram polen. Atëherë vendos katin. Dhe gjatë kohës, bletë ashtë dobej. Shkon të nënda, shkon të këdhjeta, pa merak pare. Bile? O doktor, po pas e ke qërë ti këtë diafragmën, ajo që ka për të dalë, do rrinë që liza po të dalë. Se ky është problemi, ajo dele, ajo pjellë, aty njëllet. Që që ky është problemi që po nga trojmi ne. Pra, ajo ditës njësë të njëtë, ajo po delë gjithë. Po pse mo ato mbretëreshat e ati që kanë sa që liza sa tona, 10 e ka dhe aji, 10 e kemi dhe ne. Aji raporti ti a 10 e kemi dhe ne. E më kuj, thua, gjalli. Për kë? Kush? Ka shë datan janë barës me 10 tonat. Jo, bë me ka nama të ndrysh, me ma tjera dhe. Komandant, më falj, komandant, një sekund, më falj, doktor Pashun, një sekund. Para si më janë o burjuan të vokalit të nga shkenca ato. Doktor, nga Instituti Austriak i Karnikës,
e publikuar, thonë se një mbretresh karnika mbush brenda 21 ditve 7.9 korniza dadant dhe 9.9 korniza langstrot. A pra, kur se Instituti Austriak i Karnikas është mesatare. 7.1 korniza dadant dhe 9.9 korniza langstrot. Po, pa, për çfarë dadant? Dadant blat është standard, nuk ka 33 cm. Ore, dadant amerikan për ne. Tani unë kam prokurist, ju më thoni jo. Ja, dadant blat amerikan Herald mbushka 6.3, 7.1 dadant blat që përdoret në Europë, 9.9 korniza langstrot. Pyetën cikat atë austriak vllajin, sa pjellë e karnike tyre, ajo që ka marrë për referencë? Ato nuk e ka dhënë, ka dhënë mesatarën e nga institutit, tash ato janë të karnikas, nuk janë... Po jo, janë të karnikës, po edhe karnikët janë... Po jo, po 2210 dhe sa 2210 dhe pak merët. Tash i e lexoj këtu, po ta them qa e pa është tamam ajo që kam lexuar dhe ka dhënë për kosherët. Sander, dadant, model amerikan, dadant blat, langstrot, është për gjitha kosherët, të kanë zirë. Luano, një sekund. Të ngrej dorën, kush është që në rena na pjell 2000 dhe bëjmë 7 korniza? Kush të da thotë, Kristo, sta korniza mbush tivla? Jemi këtu ne. Jo, Kristus ka për të mbush asë një kornis. Po se logari e loan që e bonë ti, po del me 2850 vez për një dit. Ku pjellin lopët tona holandese ashtu e luano, ne kemi nga këto lopë vendi, lopë malësie. Unë s'kam bërë, në kënë zërë punë, komandant këtë verë. Në kënë zërë punë. Bërë, nuk e mirë ka qenë 8 korniza e pak. E a pra ka, që a që janë kampione. Luan, nuk e për të shkurë nga ky Max, ta dishtë. S'kam për të shkëtuar, po në kënë zjerë pun këtë vit. Ja të shikojmë, do shikosh, ke kampione, kushit mesatare, aty që ja e pas ka thënë dhe edhe Sokrati, unë se kam, nuk e kam fiksuar, po aji... Komandant, e di pse e vënë në pikë pyetje këtë muhabet. Sepse mua llogaria nuk më ka dalë vetëm ke bletet që rojisim. Aty s'më ka dalë llogaria asnjëherë. Ore, juve di, sa katë u shkon bleta më valla? Po tashi varet, për shembull, po t'i ndalojmë ato që kam bërë gati tashi për që i kam për rojitje ndame. Ato mund të ngrej pas një problem në tre kate langstrot kështu që tjetë. Jo, me mizë po them unë, jo kuve mjaltë si sjera. Jo. Pasaj kate dhenë dhe djetë, po s'janë me mizë ato, unë flasë mizë. E, komandant, tashe unë nuk kam dalë të talë me ty, po flasë se të them që të ketë korniza me mizë, pa asë një problem, 25-26 ngrej kështu tani si janë, vetëm t'i rrij gati që mësë letë të rojisë. Nga tere unë tërhiqem dhe them që vetëm në një rast kam bërë 22 rrugë mizë dhe një bledhe nuk kam bërë asim shumë do të, edhe pse janë kaq vite. Ama ta thash, vetëm ke bledhe, jo ke bledhe të prodhimi, ke bledhe që kam darë për rojitje, sepse ato janë jo më të avancuara, por shumë më të avancuara se bledhe tjera. O komandant, me dy bledhe unë këtë vit, i bje dy kate mizë lartë. I bje tre kate gjithë, me gjithë pjellë. Vetëm ka që kam arritur, me dy bletë. Sa i bje? Me dy bletë bashkora, po? Jo. Tek e tek? Tek e tek. Ore, kotë pjusën në njërë se bëjmë i kështu, se themi, jemi këtu, jam shejtan. Ore, i keni me mjaltë sipër, i keni të hapura, se unë, para ca vitisht kisha një këtu tek zona ime, edhe e kështë ven katin e dytë, kështë ven 10 korniza bosh, s'kisht asë një mizë lartë, më thoshtë e mua kam bledhe me 2 kate.
Mundësish me pitet pa ndërtuara. Pa ndërtuara ishin. I thash çfarë drejti ke bërë? Po më ka me dy kate thoshte. O Fatmi, unë por ashtu më vjen mirë të them kisha edhe 10 e 20 un. Po me dy kisha kam fjalë. Që kam arritur me dy kate miz lart, me dy kate mjal të lart. I bie gati 80-90 kg me dy blet. Ai bash tjetër mua bëhet mjalti, po them për miz sa bën, po kati është tjetër gjë. Po, mjalti po, i kam bush. Për te katet pyet Eraldin, sa kate shkon me mjalt sipra jon nëse lë? Po miza është tjetër gjë dhe mjalti është tjetër gjë. Biles njerë, e kam të foto profilit, e ka kapur foto amatan. E ka kapur foto, ajo, mirë kam. Të kë foto profilit që kam una, tani njerën e ka kapur atje. Njerë është pak më tutje. Po në pata, pa të mirët, mja sfjegu këtë pyqe si përbën. Për të arritë kulminacionin i bletë, tre kohë që duhet 60,000 individ me i pasë më rëna. 4 copa bletë, nëse i kanë ka 15,000 individ, nuk e kanë blerën e një bletë e cila i ka 60,000 individ më rënën. Për asyju se regullimi shtetënor i 4 bletëve nuk është i njajtë që për kjo që i ka 60,000. Atëherë, ka disa vite se 3 kotëshën une nuk e kom po asë në detishtë në teme, asë në për kolegë, 2 katë, edhe ato më nëzhe. Të që ka ndryshua klima, ka ndryshua kulosa bledhe, aty ku nuk kulotin dhatë, nuk kulotin ljopë, nuk kulotin baktitë, nuk kulot as bledhe. Kështu që bledhe e ka punën krizë nëse nuk indimohet me bimet njën dhanëse. 100 herë kemi thonë, na si bledhar nuk kemi bujqë, nuk mundën për me i bojë, kjo mbetet në dorën e shtetit fort, nëse shteti nuk intervenon edhe nuk ndihmon si përmi ndihmu bletën si është pasuni komtare, besoni si kur nuk do të kemi rendiment, do shtë në do një vand është, po 80% e bletaris si në Kosovë, si në Shqipëri nuk do të kemi rendiment. Bac, kjo është si pas atyre, pas atyre të dashit, atë se zgjidhin dot neve, po. Po, normal, unë i komatik. Se do shkojnë të hypim makinave atje ku ka dele, se të shteti, kur të mbyshet, të mbushet mendja shtetin, ne kemi vdek gjithë. Unë në qëtu dejnë së rëndë, në qëtë. Pak këm pa dele, pak ljo, pak këm pa. Jo, neve, ndej, shiko, të Odiseja ka sa të duash dele, se kam qenë unë, ndej. Lumi i Vlorës kam jam kënaqur, Gjirokastra, isha të ditë isha, unë s'po them që në çdo vend që shkoj unë ka dele, po lukina plot me dele ishte. Unë po bëj përjashtimin ato, po bëj përjashtimin, unë i ko marrë dhe në 80 kg për një bletë për shemo. Po ajo, ka i ka i thinë. Harro mushkë Valarenë, se e të të doktorit, se Ali Pashan e prenë, i ku e. Harro e shpikë. Po pres, harroje pikë. Ju tregoj doktor Pashuni ku është mjolta. Në Valare pra? Jo, në Valare, po në gomat e makines, tha doktor Pashuni është mjolta. Po, atë prej thash bacës unë. Hypi makines e ikë, po bacët dhe shi e kalenë, se tha dhe veti varfe, që më për para e, po dhe shi... Se në adorë një farë lullë kazani, po i thotë të ashtë nuk e dija kuptojnë atë lullë kazani në që shështë. Ja, nuk e kuptojnë. Po është thotë një lullë kazani, jënë mush depët, lëtë, jënë mush këto vetë shërbimet, edhe nuk vetë kush pejka e tjembe tona, hinë Kosovë, hinë Shqipëri, nuk i tjetë për jardhja, nuk tjetë kush është, qka është. Të që ne, pëse vla me majtë letën të ikonë mjartë industriale edhe pikë. Fatmir, në raport me tue sasin e bletve, a bet do të katë të reta për jo. Normalisht, biologikisht me tjerë bleta me dy katë, dhe më thoni ka të optimaliteti saj. Për jashtime të ralla mund t'i jenë,
ti një bletë mund të arritë, dhe më thonë në prea. Ore, nuk po dëgjoj unë, apo nuk dëgjoj? Jo, nuk dëgjoj mirë, doktori, është pak largë, më duket. Pak largë, tamë. Nuk dëgjojmë, prapë s'dëgjojmë? Tani, po. Dhe keni pëngjit. Po, tani, po, ha, sa mirë. Dëgjojmë, po, po, shumë qartë. Optimaliteti i bletës është llogaritur shkencërisht me këto duka, me këtë modelin që kemi ne, domethënë me dukate. Raste mjaft rralla mund të jenë në bletë shumë të veçanta që mund të ketë kërkesë për një kat tek, jo për kat të tretë, as i bën vaki për kat i tretë. Shpesh njerëzve u duket kur arrin të bien nektar bletët, po fillojnë ose arrin të plotësojnë preferenca 4-5 në katin e dytë. Duket sikur ka të prisë bletësh, por në fakt nektari e largon bletën nga pozicioni i nektarit edhe e kërkon koriza më tej bosh. Dhe kur arrin të bjerë nektar në katin e dytë shpejt me i fjalë, sigurisht do kërkoj katin e tretë se boshratisë të katin nga bletë. Okej. Okay. Kështu që është një pozicion që s'mund të thuash kurrë në kurrës që ora bleta ime erdhi me tre kate me tre kate erdhi me bletë çotë, është pa mundur. Raste mjaft rralla që mund të jesh, raste mjaft rralla mund të jenë të bletë me numër me fjalë 2-3, siç mund të mua të bletë mia në 2-3 ose në 4, që vendos përveç katit super vendos edhe një kat tek. Raste mjaft rralla janë. Normaliteti është gjys kati. Optimaliteti është optimaliteti është me dukate. Me një super. Këtu je shumë i saktë për faktin Unë këtë praktikë e di për faktin se ne jemi përpjekur gjithkohës, duke qenë se kemi qenë prodhues shumësi, jemi përpjekur gjithmonë që bletët i kishim gati me 20 korniza miza, po 17, 18, 15 ka qenë minimalja, po se nuk shkon gjithë një 20 ajo e uruar. Po 15, 16, 17, dhe ke 20 që maksimumi, rralë mund të këtë kaluar si... Ha? 20 nuk e arrin, më jo, pa hajde, nuk arrin 20. Po pikërisht pra, dhe ke 20 është fantastike fare. Në 20 që pasodaj... Nge gabi... O, fatë mirë, shiko që parë ndodhë. Se duhet jemi pak të vëmëndshëm. Në momentin që në katin e parë, po të thuaj se gjithë pjeli është e vullosur. Atëre duhet më pak kujdesje për pjelin e vullosur. Dhe që bën bleta, të njitë të lartë dhe ty të duket, sikur vërtet plot është në poslu, a i kemi 10 rrash me konit me mis të gjallë, ku në fakt nuk është me aq. Ka të ndisën me gjallë që të me 7. Po këte po them dhe unë. Po, është thjeshtë, po është thjeshtë operacioni që ndodhë gjatë momentit të kur bleta a i ka të vullosur a poshtë, që koqidenca a i bie që janë të vullosur a poshtë, dhe lë sipër. Por ama, poshtë nuk ka 10 të plota. Po jo, asë një. Pa të merë, une po menoj që në disa periuda kohore, që po e marë si shembol, tek une fundi majit, fillimi qershorit, i ka 8 me pjede në katin e parë, edhe shpesh del 4 deri në 6 në katin e dytë. Do thot, kur është ai piku maj lartë i pjedhjeve, do thot, atëherë më rinë kombinacionin, tash si e arrin ato ju me matematikë po e qitni, do shta ka dhe zbrastina në pjedhjet të katit, por me të mbulume me ndoj pjesë edhe me pjesë të bukës e bletës aty, po që e arrin deri në 12-14 me pjedhje arrin. Tash që e arrin këto, matematika lohonit s'pe gjithë, po mu më ka ndohë, do më dhënë që 8 në katin e parë, jo në me pjedhje, nuk po thom ashtu ta mund cepo më cepë, si po e kërkoni ju, edhe 4 deri në 6, do më thonë që janë në katin e 2, do më thonë që ka dole oma me bo pjedhje. Ashtu me i numru, ta mund të sakta, ju që si po e thoni, ka 6.000 qeliza, do më thonë që janë me pjedhje, do shta edhe nuk janë, po që arrin deri në 14 me bo pjellin të arrin. Ore, ne kemi rastin e freskë, që Odisej Raku ka edhur video aty, i ka me 16-17 rrugë mi sot, po deri në fund majt apo qeshor,
A dollat dy katë lart ju zonis vini. Si jo zbeto o fatimin. Si jo Luis, dollat dy katë, pa do vdesin individ. Po let vdese sa të doj. Ajo është bletë të kishë. Po është lëgari e bërë. Ma shumë kësore. Po është lëgari e bërë, ma, zotri. O e rajt. Apo vetëm lindi. Ajo nuk do vje, nuk do vje duke e zvogluar pjellën, po ajo dit që do vje nga tashën brapa do vje duke shtuar pjellën. Sigurisht, por nuk mund ta bësh llogarinë herë dopi, se do vdesin e vendi. Jo, jo, se bësh herë dopi, jo, se ato që kanë bërë ato llogarit, jam pika parë si e rendi ditës 1 është institut. Edhe dyta nuk ja kanë futur ca numra ato se ju pëlqej atyre, po kanë nxjerr, nuk është vetë, unë mora shembullin e Karnikës, ato kanë nxjerr edhe për ka edhe për Bukovastin që shko akoma më lart, ka edhe për Ligustikën që hiken akoma edhe më lart se Bukovasti. Ka dhe për Sikulen që i ka lot gjitha, e nëzjerë gjerën 3900 e sa vez në dit, kështu që nuk është... Aja, jo, një fjolin këti vletori të ri, nështë anë thotë se o të bu do eksperimente matë fresta indritit, shka për në thotë? Indriti mundet me qatë full indriti, unë mu i vesh me vërtetu se e kumë po me sytë me, live, në vend gjarës. Mi më rrëve të gjitha. Hajde, vjetë madhuri. Juroj shëndet edhe shumë bereqet, thimja. Në varsi, asaj që kam pa unë për të fut pjesë në diskutim, është tjelja vetëm se në bas prurjeve të poleinit, në bas qasjes e proteinës. Shkon edhe 14, shkon edhe 16, 9 është normale, është kretë zakonës për të kërë nëve. Unë këm pas bletë që me zi e kanë morë 4, këm pas edhe bletë që kanë shku 3, këm pas edhe bletë që kanë shku 4-4. Rrafsh me misë. Po, varat edhe nga mëma, sa cilësore ka qenë procesi i fekundimit të saj, edhe sa është qasja në polen, në protein. Shkë që t'i bësh, nuk janë gjitha venet i zoj, ndryshon kulota me 500 metra, jo mëma 3 km, ndryshon kulota me 500 metra. Dhe kjo është për të dhënë fund diskutimit, sepse si cilët ke Luani, si cilët ke Fatmir, si cilët ke komandanti, si cilët ke Odiseja në Saran, nuk është i soj bleta. Edhe neve nuk duhet të masim hapin, sa që kemi vetë, duhet të themi hapit hapin. Kur neve diskutojmë, edhe kemi parasysh që me kë diskutojmë përsa i përket teknikaliteteve, sa shkon si që është tek, duhet të shkelin venin në atit, edhe ta shohim me sy ton sepse vënë ndryshme sillen në mënyra të ndryshme. Dhe kjo është për diskutim jo për të vënë kapak, por është për të marrë në konsideratë si fakt. Edhe për këtë duhet të jemi të ndërgjeshëm. Po ana ja Einstein do të marrë kot Nobelin. Jo, tash kjo si mbetja që thuaj drejt që te un për 365 ditë vitit mund të kem 30 dit nga viti munges poleni, si do jetë gjendja? Do jetë shumë e mirë, zakonisht do jetë shumë e mirë, e cila varet në bazë të cilësisë të fekundimit të mëmës, edhe tjeti këtë gjë shumë mirë, edhe ti prandaj le mëmat që gjithë zlozë me betë 10.000 ore, kapë ose kapë edhe u dhe marë. Ne edhe tjere që mundohemi i qikë më shumë, e kemi zëtë, edhe na vjen shumë mirë që në mëmat të arrinë atë lloj rendimenti, po se nuk i kemi kushtet, edhe për këtë duhet i kemi të ndërgjegjshëm. Nuk janë gjithmonë i soi. Sepse unë kam bletët sot që flasim, domethënë 500 metra larg njëna nga tjetra parku me parkun, edhe nuk kanë lidhje fare njëna me tjetrën bletët. Fare nuk kanë lidhje. 500 metra vjerore janë lërë njëna me tjetërën. Ti Luane ti shumë mirë se ti e pe e javën e kalume kur ishe dhe kom që të temë. Ndryshojnë e ndrytë, se ndryshojnë edhe kom shi që i ke jafër të njëre dhe të tjetëri. Si? Jo bre me 500 metra. Ndryshojnë parqet sepse edhe kom shi që i ke jafër ndryshojnë. Diku mund të kesh më pak. O, jo mes kom shive, e kam parku nga parku 500 metra lërë po të themë. Po pra po, po të themë edhe unë që njëri park mund të ketë më pak in koshere afër. Njëri park tjetër mund të ketë më shumë koshere, edhe do ndahet kullota, do ndahet poleni. Ajo marrë që bën bletë është gjë fizike. U po them 500 metra, ti po thua kom parkun afër, kom parkun afër për të dyja i sojkom. Okej, okay. Po ndryshon?
Ndryshojnë për unë shofë, është prejme me thikë, ndryshojnë. Erald, ato nuk e kishin as njëra nuk e kishte kullosën më afër se tjetra, ishin kështu. O Luan, atë zonën që ti po më thonë në njof më të ndorë, sa ti u ka indriti bletët, unë kam shkel, kam prej dhe dru. Unë po flas nga ajo që kam po, nuk e di, a ke prej, që ke... Nga ti ku është indriti, 3 km largë vjerorë është pje ime, që jetoj. E tha ti kam bëjt bletet. Unë po të dhe matë që kam parë, është dhe më thënë... Unë ka pas vitë që për shambull të bletet e mija, nuk dha shumë, mirë, mirë. Andoshta bletet e mija nuk ishin të forta. Dakord, gjithsesi për typeni dhe njërë gjatë ti viti këtë qeshtin e kësaj, edhe kur të keni maksimumin e pjelljeve, bëni një fotografi me kështu. Të gjithë bletëve kampion. Sinqerisht po them. Komandant, e larta, ke unë rojitja parë pritet vi atu nga fundi, si shkojnë punët të vit, dhe tjetë fundi prillit, fillimi majt. Dhe ja 4-5 ditë para rojitjes, kam për t'in zjerë fotot. Usë bëjmë e rakë. Okay. Se vetëm ke ato bletës më ka dalë logaria asë njerë. Jo, se sa korniza me pjeli do t'kena, të duhet. Se kam për t'bojë dhe t'sa foto, se kam për t'in zjerë këshu një gjë tjetër, jo pjelen se kisha në plan, po tash i ma fut edhe pjelen, plan, do bëjmë dhatë. Bashkë. O Fatmir, sa kuptova pse po bëjmë këtë diskutim çështën e pjelljes. U futa dhe më vonesë prandaj. Nuk e di pse, asun se di pse, as e kuptova pse. Po që një moment e këtë kam hasë shpesh, domethënë kur kam pas mundësinë kam diskutuar me shokësi, ore. Shikoj mos flisni që ke 15 korniza pjellje drejtë hëngrit. Po pse i kam parë, dhe i kam parë dhe pse, je le pa diafragmë, ajo në gjithet sipër, e ke parasysh këte i ca kanë dalë, ca janë futur, qysh këte, e ke parasysh të ndohë. Në temi që është e përqëndruar në 15 korniza, po jo se janë 15 korniza pjellë. A, pikërish, pra ajo është... I kam pasë dhonë, vitin e parë i kam pasë dhonë, o Fatmir, se i bleva bledet të përparuar, blevet e to ditoska, pa. Edhe ju shjeva rënqëm, i lamë dhe pa diafragma dhe bledet arritën shumë keq me pjellje. Edhe me mizë arritë shumë keq. Përndashim. Sa do që i quam në kala dodës para kohë, se nuk dinim, i quam para kohë, ato pra vunë mjaltë. Si ishën ashtë forda. Por nuk mund të them që ishën në 15 korniza pjellje. Nëse kjo që nuk e di, unë se di pëse u hapë diskutimi, po... Do të thëjë një qëka tjetër, për shambull, po ka kulot edhe një nukleus, edhe një shtese bërë, do t'i api 20 kg. Shtjetër më gjerë. Po ka kulot. Ne, për shambull, kam punu... Po ka kulot e la pjellin fare, për staj. Unë kam punu në standarte ndryshme, të kosherve, të modeleve të kosherve. Një për i tyre është ajo canda, zander, që i thot Luani. Ajo, zander e Luan është identik si langstroti, por vetëm kornizat janë pak më të shkurtra. Edhe i bie që ja 4.8 cm. Ok, super. Unë si kam matë... Aty i bën 50 pjellë, i bën aty. Edhe ato kolonit, do më thënë, pa frikë arrin 3-4 mizë. Eldo, i vetë diafragmën, nuk e nevoj me ngrejt pjellë i hishlar. I kam punu vidi që galoj rrëth 300 koloni. Ato e arrisin, do më thonë, 3-4 mizë dhe t'i mbushin 2 kate me prodhim. Eraldo, unë e kam marrë sa për test këshu një koshere DB. Një kam. Da damt, plat? Da damt, plat. So gatrohem. Da damt, plat. Atë standardën që është. Se njofë këtë për fatë kështë. Edhe tjesh i bindur që është bleta
nuk është e imi, ja ka marrë gjithë bletën me gjithë këshere, nga një quni këtu, edhe t'jesh i bindur që është bleta që ka rezervat më të mëdha ushqimore, edhe që ka njëkohësisht edhe më shumë pjell se gjithat tjerat. Tashi, mua më duket pak se edhe kosherja bën pak atë muhabetin e vetë. Mama të fare, ka ratës është. Një karnika është. Jo, këtu ke drejt, Luan. Them se këte kjo koshere ke shumë të drejt. Kam qef dhe unë të ta gjej një e këtu, po nuk e di se ku mund të gjej kështu. A është fondakja, Luana? Da, da. Tashi, të shpjegoj diçka. Kjo kolinia është në 200 dan plat, USA, amerikan, që kemi në total, kjo është kolonia që kishte dalë jashtë kontrollit, edhe më e forta për momentin. Pse? Në vjesht kishte humbë mbretëresha në gjysmën katën e Mjaltit, edhe nuk e kishin gjetë. Edhe nuk kishin marrë më tepër më të. Të prenten, tentën, falë, fillun kontrollin, bas daljeve të bledve nga dimri, fillun kontrollin, edhe shkum edhe te ky park ku ishte kjo blet për ta gjetë mbretëreshën edhe për t'i vënë diafragmën. Shiko çfarë gjendje ishte. Do të thonë, në një herë dalin jashtë parashikimit. Ndoshta dhe hapësira që ka pas, ka bërë që të ketë të lloj rezultati. Do të thonë, kjo bletë ishte dopjo më e fortë se gjitha tjera normalet. Rëndësi ka me këto lloj koshere, Eraldo. Me këto lloj koshere ka rëndësi që merret Mjalti akoma me i pastë. Se këtu kornizat e Mjaltit janë korniza Mjaltit dhe kornizat e tjera. Qa të deshat themë, Luan? Më falë pak o Luis, pasaj du ta marrësh fjallë. Deshat themë, okej, okay, edhe ti e ke marrë atë kosherën, për momentin mund të ketë më shumë pjellë, më shumë sasi Mjalti. Problemi është rezultati përfundimtar, kush është? Të nuk ta themë të ashi se Pandaj, si ka mendoz dhe pasjerë. Se gjërat mund dalin jashtë kontrolit, ose mund të ketë diferenca, a kupto, në muajt saktuar, në periudet saktuar, por rezultati përfundimtar. Te kosherja jonë, që ka kaq vite që i përdor, kishte dalë një jashtë kontrollit edhe shiko çfarë gjendje ka, më u habit. Por problemi është rezultati përfundimtar te Mjalti. Atë ta them nga mesi gushtit. Unë do të thoj ai gjë për të marrë më shumë Mjalt me atë lloj koshere, përdor më pak korniza për mamën, se janë shumë të mëdha ato korniza. Shumë hapësirë në katën e parë. Është me 9 edhe ashtu të ngelet, me 9. Kushtoje. Shumë janë, edhe një ose dy e që luan. Jo, po jo, me 5, nukleus. Jo, me 5, jo. A di që të di mbosho luan? Lehet mbushet plot ku të plasi, mrapa vendosë gjysëm katin ose katin dhe ngushtoje poshtë. Nuk plasën ajo, Eraldo, se është pikrisht nga to mëma që... Kur të vje puna për të plas, ajo, ja plas. Ja, po, mirë, se... E ka dhe për ojitja, o Eraldo, mos e apëdo me e mjëllë pare. Jo, se kam lëmë për ojitja to, nuk e kam lëmë për ojitja to. Kur të vi koha për me boqi bukut, ajo, do i vi për ju dhe me markat, besoj. Për ndethe me ngushtoje poshtë. Unë e kam marrë atë vetëm për të shikuar si jetësën. Se në herë e kesh kuptoj njërzit. Unë nuk them gushtoje, nuk them gushtoje momentin që do rrisi ato çibukut, do nisi çibukut. Se s'ka kuptim. E kuptova shumë mirën si e theti për ngushtim. Ratu, shumë mirë e kuptova. Nuk mund ta ngushtosh bletën kur nis çibukut eroides. Jo, çibukut eroides ti do vazhdosh me hapësirat. Atëherë ka i hapësirë nuk do të thoj vetëm falë Luan, nuk më fal. Hapësirë nuk do të thoj vetëm shtimi i kornizës në katin e pjellës, po do të thoj dhe shtimi i katit Mjaltit. Po filluan, jo po filluan, po pse kapen kë para se ti filloj çibuçet ka ik treni ajo. Po filluan çibuçet më psh, beteja është humbur. Si të duka e bleta për shkak të tregovën? A pse ishte bojë? Tashi, Eral, se nuk e di në ke ndëgjuar apo jo. Unë e kam lën, jo këtë verën që shkoj para 2 vitësh i bie, një blet e kam tentuar që ta fus në rojitje me dhunë.
edhe nuk e bëri se nuk e bëri. Nuk deshi trojiste edhe kaq mbaroi muhabet. Varet edhe viti, varet kullota që vjen. Jo se ka qenë, un kam pas roiti atë vit, kështu s'ka qenë se s'ka pas roiti. Po ajo nuk ka roit, edhe verën që shkoi ndroi veten. Kaq. Edhe ka qenë gjerë tani, mund tjetë akoma mëma me të bimë, se se kam vënë reja shu, tamam, fix. Po mund tjenë akoma dyja bashkë atu. Nuk donë të trojiste dhe nuk donë të. Kurza të tjera që i kam nga të mija, po t'i lë ashtu, jo se do rojisi, po do marrin dhe kërnizat me vete. O Luis, që do thoje? Kisha qef, ose këto... Dadantë janë të mira për arsye se merret të mjalti më i pastër. Me ato janë korniza mjalti, janë korniza mjalti. Po. Po gjithson katë mund ta përdorësh ku edhe të kosherët e tua ti. Ka shumë shqiptar që përdorin shumë. Domethën ka një pjesë që e përdorin gjithson katin. Po unë po mund ta përdorësh. Ne kemi problem të ndrojmë dot kornizat. Po nuk më pëlqen kjo pjesë. Ndron kornizën në vjesht. Ose tashin të periudhë ti ndron kornizat. Ti për shembull ndoshta të ty ka kaluar çiko apo për shemb nëse kishte publikuar me reglenin për shembull një koshere me 4-5 rrugmis. Po kornizat 7 8 9 mund të jenë bosh, mund ta largosh atë. Unë që i kam me mjalt. Po ti mund ta kishe bërë ndoshta pak më përpara. Po mund ta largosh atë kornizën me mjalt zez. Neve këtu në Gjermani, pavarësisht se nuk këshillohet, ne jemi bletarë që nuk këshillohet, nuk është e lejueshme ta bësh. Për në herë të dy shkelës të gjëra, ne e bëjmë sepse, më falë të aprofundoj. Kornizën e zezë, ti ndoshta ke bletar afër mund të shkaktosh grindin, neve kornizën e zezë e marim, ka pak një aldajo, një ta krujt pak atë cipën dyllë, një ta lëmë të bërjasht e pastrojmë bletët dhe e merë kornizën. Ata se bëjdo. Ata se bëjdo, normal. O Luis, o bëjnë një këshu 50-50 dhe sa të mëna sa të vogla. Ose mund ta përdorësh, mund ta përdorësh gjysmën katin te bletët që vijnë të vona. Po mi atë pjesë diun era të di. Po unë se kam qefin që se kemi diskutuar shumë herë këtë kornizat poshtë lart. Nuk më pëlqen ai mjalt që ta marrim na kornizat e pjelljes. Se tha dhe doktori pak më parë. Mora këtë vit vetëm me kornizat bardha lart doli mjalt i çelët. Me ato të zeza del star. Merë kornizën e zezë, futë në ujë dhe shikoj sa zezë të nëzirë. Aluiz, jë të gafshit të e këtë një vizër shumë lasë standartin më burë, që a bërë një shumë? Po që të bëjmë? Kërko, ka një zhjë... Kristo, mos e nga smorin, le të përmirsohet. Ka një zhjë për kornizat e zezë, që mund të lajnë shumë mirë dhe ato, mund të lajnë kornizat e zezë, ti kalosh në makinë një shoqë që të vjen mjalti, por me ujë, t'jenë të mbushura me ujë, ti lësh një ditë ose dy ditë, sa të shkrinë atë thuaja, atë erën të zezën, dhe pasaj put në atë të mjaltit, dhe i pastron. Mund të përdorësh edhe një lloj preparati? Doktor, unë fola për gjithësi, se unë për vete për shemblë i ndroj vit për vit, se me vërtet harxhoj çipë i ndroj. Nuk e mirë, normale, po kjo edhe larja, domethënë është pozitive, domethënë, edhe ti lash ato. Edhe mund ti lash. Ti pastron dot 100% do, doktor. Dakord jam. Po nuk them ato që janë kulmi të zezave, që kanë 3-4 këmisha, 5-6. Unë them ato të cilat janë përdorur një vit. Ose 2 vjet, ato mund të alin të lajn dhe ikën 80-90% e mbeturinave ikën nga ajo pjesë. Po si Luis, dallon të mjalti me mjaltin, a? Po nuk jo, ja, nuk dallon. Ndallojnë jashtë zakonisht shumë, dallojnë shumë. Dallojnë. Mjalti nga kam arritur ta provojmë në Shqipëri dallimin. S'ke çau bën këtyre që blejnë, pse ky kuqe ky i bardh? Ai njëjti ka. Po pse ta japin ato korniza ty? Po, të gjithë u japin korniza ato fatmir. E ndryshon ngjyrën e mjaltit. Po, ngjyrimin e mjaltit në terr ta japin kornizat e vjetra. Ai del star o fatmir star. Pastra të kornizat ta më treja më çelët të shmjaltit.
Si bëhet një kornizë e kavanoz, pasaj vazhdo me kornizën tjetër. Si bëhet një zim, po vat mirë. Nuk e di, jo, megjithmend po dëgjoj për herë të parë këtë pjesë, mbase jam jashtë loje fare unë. E shpjegova unë. O Fatmir, e shpjegova unë gjatë kohës që dhash ato thua. Do të them edhe diçka tjetër, Fatmir. Më thuaj. Në bletarinë organike nuk lejohet kjo lloj procedurë të ngresh kornizën e pjellës ose nuk lejohet më saktë të vjelesh nga korniza ku ka pjellë mbretëresha më përpara. Mhm. Kornizat tona të mjaltit, të gjysmë katëve, mund të jenë për shkak mund të ketë 5 vjet, 10 vjet të vjetra dhe janë të gjitha të bardha, të ndritshme. Edhe diçka tjetër. Kur shkrim dyllin, ne vendajmë dyllin që nuk ka pjellë mbretëresha, e shkrim si klasin i parë, kurse dyllin ku ka pjellë mbretëresha, e shkrim si klasi dytë, edhe ka shumë ndryshim me njëri tjetrin, sepse e nxinë ajo e pjellës. Edhe vlera e çmimit ndryshon shumë. Ndryshon në disë njërit edhe tjetë 10 euro. Ore, se po pjus prapun, nëse unë e qoj edhe bledhëm për në kulotën e kësajt dreqit masojëre të akacjes me kornizat përdoro njëherë, dujëherë, treherë, ti me ndo se do më dalë mjalti zdi? Jo i zdi, edhe njëherë. Në momenti që bleta bie nektari zakonisht është 20-30% nektar dhe pjesa tjetër 70% është ujë. Ujë që depozitohet, nektari që depozitohet në qelizë brenda, duke dominuar sasia ujit e tretë pjesën e këmishimit të bletëve. Dhe ajo ka ngjyrë të errët. Nuk them se e tretë 100%. Po në reakcion, reakcion kimik. Me ti e ke parë më kur je thuj kornizave të vjetra? Po më po kuptoj. Kur i le gjysmore një orë që merr atë ngjyrën kafe? Kafe në të errët, sa më zezë ajo, aq më shumë zihet ujit. Dhe nektari në momentin e parë ka rolin e ujit, se është me 70% ujë nektari. Dhe detyrimisht depozitimin në pitën e vjetër do të tresi ato pjesët organike të saj, tretën një pjesë organike dhe çfarë ndodh? Uji avullon, po pjesa organike, duke qenë organike, ngjeset në mjalt. Po një kohësisht edhe një pjesë uji, 17-18%, po përsëri ngjeset në mjalt. Dhe ky është shkaku që kur vjen në një park, ta supozojmë me kornizat të reja dhe krahasojmë me kornizat e vjetra, thua ti ky nuk është mjaltim. Ose ky është timi e ky nuk është timi. Ja do ta provojmë si vjet. Provoje. Edhe për drejt. Edhe ai që është me korniza të Fatmir, edhe ai që është me korniza të bardha kristalizohet më shpejt nga ai kornizës të zezë. Po ta nuk e di. Po kjo pse? Po bën vakit të flensoj. Po unë them duhet jetë kundërta. Them se duhet jetë kundërta. Letaria, kam idejnë që duhet jetë kundërta. Jo, të mua është kështu si që të mund, nuk e di. Po i kemë për leshë në duke dhe. Jore, se me zitë kemi. Po jo, këtë të dytën se hajtë se atë po e ashtu, po këtë të dytën e kristalizimit, të po, qatë regjën. Po, Luis, kërë e vjelë një altin, si e paketon? Si e, do më thonë, si e trajton më sakt? Po, volë me të centrifugë, ku e hedhë, si e merë, si e paketon? Si ta kërkojnë klientët, njerëzit? O lasë të kërkojnë klientët, ti si e bën? Domethënë si e merr çfarë procesi? Dol nga zgjidhja. Po 100 kg mjalt ka i rati që më ngatron atë sigurisht. Të sigurt që mjalt ne për ta mbajtur pa. Ata, ja ashtu do hedhim aty shpejt. Jo, kujtal, po 2-3 kujtal vjen në vitë real se mos kemi shumë unë dia që kishenja di Coca-Cola këtu po sipas. Ky është i parë. A i 2-3 kujtale është mirë të drejtosh pak. I se pare se ta paketosh. Po Luis mos të nxirë, Luis ku akone zotë dhe je plastika, ajo kjo, ajo, ajo, ta mitë të vëpërin të vëllë. Mos të nxirë. Jo, më është ka nevoj të nxirë, vetëm të thoi qa bërë. Po, realit, në qëfarë dhe thuaja, kur bëri filtrimi njube, e i kini dhe polenin nga mjelëzi? Se polen, s'kam pa, on polen mjalt.
Nuk e kanë këta atë fazë, doktor, mos e gatro. Po, si s'ka po lënë, ka po lënë mirë atë në gjellë, jo se s'ka po. Po e... Juve vetë, do më thonë, në teknologjin tuaj, eliminoni të gjitha pa pastërtit edhe në... Po lënin? Se ta shetë të tregoj më saktë. Doktor, mua kristalizimin bëhet shumë shpejt, se... Jo, duhet të më kthej një përgjigje Heraldi. Një minutë ko. Atëre, të gjithë thot me Alti vilet me gjysmë katër. Si? Pas, i gjithë me Alti që vilim, vilet me gjysmë katër. Pas e vilet, do në pas e transportohet në kamion, silet në dhomën e vilis, në centrifug linjë, pare se të vilet, futet në dhomë, është si dhomë frigoriferike, me ngrofje, edhe me një pajisje që thith lagështin. Lihet 2 ditë të ngrohen furnizat, që kur të kalojnë centrifugë, jetë më i letë. E di pse ndodhet fenomen, po mund duhet pjesa mbas vjeljes. Shkova direkt aty. Po. Të gjithë katët hidhen në zhvullose, do më thëmë në linjë centrifuge, vilet edhe me pomp, kalohet në depozit. Pas sa të kalohet në depozit, ka një sit të imët që kap vetëm dyllin. Është goxha e imët, po kap vetëm dyllin. Është shumë e imët. Nuk kam arritë të shikoj, nuk kam arritë të shikoj grimca po leni. Ati e shkon me presion, apo në mënyrë naturale, si pas 50 miliardit kalon në filtr? Filtri është me kokë poshtë, dhe kur rrjedh mjaltin filtr, rrjedh i lirë. Normalisht pompa shtyn. Domethënë nga depozita nuk punon me pompë, është shkuar te filtri. Depozita është shumë në formë horizontale. Në kokë lart. Në rrjedhje natyrale. Po në kokë lart ka filtr që rrjedh poshtë. Është i filtr mund të jetë 40 litrash. Edhe në kokë ai tubi që e pompon e ka kokën në kështu të kthyer dhe vendoset aty. Aty domethënë humbet presioni i pompës dhe bie i lirë. Bi i lirë në sit. Edhe sit ka mbledhë vetëm dyllin. Atëre ju nuk e gjeni polenin me i fjalë nga përmbajtja, po mund të ngele ngrimca dylli mikro. Mund të ngele ngrimca dylli mikro, por leni kaloni gjithi. Okej. O doktor, ka dhe një gjithi. Filtrat, se e di qa po kërkon ti. Këto i kanë këto fabrikat që paketojnë mjaltin, këto kanë filtra mikro, të cilat kapin edhe këto grimcat e imtat polenit fare. Ata e kanë këte në standart. Ta nuk e kanë, se nuk është kësë është fabrikë... Ja, do vazhdoj të apjës ako ma Heraldi, se jam shumë kërështarë. Por ta shë, o doktor, se ma përzive, njerë të polen, njerë të dy. Ka mjalti juaj, tek etiketat. Edhe njerë? Etat, ka në i parale imbrim nga mjati juaj për reakcionet alergjike nga poleni? Jo. Nuk ka. Në etiketën tonë, në gjë më rëndësishme që është data skadencës emri bletarit, kohë kur është prodhu mjalti, edhe certifikatët e organikës. O doktor, pëse shlidhe ka jo e parale imbrimi? Jo, një minutë, ja ta themu kajmo. Ka njerës të cilët, nga x polen ka panosat e një tjetër, kryon alergji. Është gabim, doktor? A vash, po të themun që këta nuk të flasë në mënyrë shkencore, nuk të flasë kod, dërsa, kompani që... Në mënyrë të unë e një personalisht një... Jo nga koja. Po, Patmir, kompani që dhu ati, filtrin të the dhe eqin polenin. Ky është e mera ku në Europë, që nuk përcaktohet do të origina e mjaltit. Dhe sot e Europa betë, po të Europa të mirë dhe gjo pak kërë burë dhe. Sot e Europa betë lufta, që mjalti të përsaktohet me origin nga poleni, pra të lejohet. Dërsa kompanit nuk pranojnë, se dhe dalin me argumentin, që poleni kryon reakcion alergjike dhe mund kryoj, thot aji, vdekje të kënjërësit. Reakcionet alergjike të polenit. Atere, a i thot duhet të filtroj dhe mos le polen, por kjo u mbet gjurëmët e prodhimit mjaltit dhe manipulon, thua ja, manipulon
manipulohet më lehtë mjalti duke eliminuar polenin. Nuk përcaktohet dot vend origjina duke hequr polenin. Pra mund ta marrë nga vendet që ti duhet ta marrësh, për arsye XY, për arsye XY, ndërsa përmbajtja në polen tregon origjinën, gjeografinë, llojin e bimës, llojet e bimëve që ka poleni brenda tjera që ka mjalti brenda. Prandaj pyeta Eraldin nëse putet në filtra me presion apo në filtra pa presion. Kompanit që e bëjnë këtë punë ti ke shumë të drejtë, edhe këta që shokët që përshkruajnë e din të problem, por ata e bëjnë për këto shkaqe. Kinezi e bëjnë absolutisht, Rumuni e bëjnë standardi Evropës, standardi evropian i tillë, amerikan i tillë. Po pra, po të duan këta të Evropës e përcaktojnë edhe e ndalojnë, po nuk duan. Akoma ende nuk është vendosur tratativat e bëjnë. Ne po diskutonim atë që unë nuk e di që poleni që ham neve të ketë reakcion. Poleni nga që marrin nga hunda apo kështu, po nga ato që ham nuk e di si të ketë. Ke parë njerëz të cilët ku marrin qoftë edhe i maj luge mjalt kanë konvulsione? Po mirë, më mirë ashtu kam dhe unë alergji, po ku shikoj një që kalon aty se kam i natë, po nuk e po flasim më shumë. Ti mund t'i japësh fëmijës edhe mund t'i lësh pa dashur. Ba e tjetër nuk ai të gjosh një qik mjaltë se fillon reakcioni me njerë. Po dhe djathi mund t'ketë reakcion me doktor, po nuk shkruhet. Janë shumë gjera. Nuk kjo, po më prandaj pyta e Raldin me fjallë. Po, doktor Pashuni, kjo që po thot ti është diçka ekstreme që nuk kërkohet masi vend më sa diun. Pse do t'ja heqësh polenin? Të lutem, s'ke dëgjuar njerëz ti që kanë alergji nga mjalti? Plot ka pam. Mos haj mjalt to vlla. E ka shumë thjesht. Un tash i po të them ti diçka. Un punoj në bletëri organike që është certifikuar nga dy organikat. Organikat europiane që njihet gjithandaj dhe organika Bioland që është organika gjermanisë, që ka standarde më të forta se organika europiane. Tashi përderisa këta nuk e kanë në udhëzim ta bëjnë këtë gjë, kush do ta ketë, një bletar komercial? Lutem. Po jo, shikoj, ka edhe një gjë në fund të fundit, flasim për Kurresh, u them si është argumentuar deri më sot heqja e polenit me fjalë nga kompania. Është e parë që dëgjoj të gjë që mund të heqësh polenit. Sa do dëgjosh, po je i ri akoma, do dëgjosh akoma të reja. Dakor. Arrit të më thanë ose modeli i... Kur arrit të gjoj Fatmiri, gjëra të reja, logaritë unë. Jo, jo, kjo është e vjetër që të them unë, pa parë që pse të gjonë sot. Kjo është mjaft e vjetër që po të them, jo se është e re. Mirë, dhe jo e katit me altit për Fatmirin, do më thënë, e vjetër është. Unë me të drejtën kështë të u kysh diçka të Fatmiri, kur boni pyetje. Ja ta mbyllata që ka desha them. Prandaj sot të thashon të tani njerëzit janë dhe të vëmendshëm, ku ti bën reaksion, nuk e konsumon, është logjike, tani nuk ma përgjesi asnjë kompani që ti mishit i vista, supozon të bën reaksion, po mos e avla, pra është një problem, është dhe individual, por kompani deri të dikur të thashë përpara, janë justifikuar për të komprometuar produktet e vetra, janë justifikuar me këta argumente dhe shumë. Pra që e futi në te filtra dhe me ultratingu, vrasë edhe bakterjeve tjera tjera. Ju, i vrisni bakterjet e mjaltis? Një pyetje kam. Organike s'ka mundësi me my, doktor, se ajo s'është organike. Ta pyesim çfarë do thotë ai njëherë. Nuk un ta thash procesin që neve bëjmë. Pasi kalohet në tank që filtrohet dylli, lihet 10-15 ditë aty dhe kalon në paketim. Ti ke dëgjuar 1 milion herë botulizmin tek mjalti. E ke dëgjuar? Jo. Si e eliminon ti te kompania jote te botulizmin? Nuk kam dëgjuar. Se ke t'i gjuar, po s'ke nga ta t'i gjosh. Ta ne unë të them kaq. Prandaj për këto arsye, thash kompanit, duke patur gjithë të shkaqe, kanë përdoru marifetin dhe për të komprentuar mjaltin, për këta arsye. Pra për dalin me sebepin reakcionet alergjike, elmi me toksinat e boturizmi që është vdekje prurës, e kodun... Po, doktor Pashuni, edhe një herë, se po flet edhe nuk po japim kapak. Gjoj një sekond. Tashi, standardi më i lartë është organika. Mirë, është certifikuar.
Po ne marr atë të organizoj. Mfal për një minutë. Mfal. Një blet, një minutë. Nuk e di për çfarë po flet. Doktor Paçoni, po Eraldi nuk është pronar i kompanisë, mos e gatroni. Ka përmenda on për prodhimin bio. Unë atë desha të dilja, të thash, si e bëni, të thash, filtrimin? Si e bëni dielën? Doktor Paçoni, unë të thash që kjo gjë bëhet kështu sepse kështu është e certifikuar. Ore, Eraldi, po 5 minuta, ore, dyro 5 minuta vore. Pra unë të pyta dhe e mora informacionin realisht më dhe t'i gjë. Shikon me sytë tu, që këtë drejt që është një prodhim organik, pra nuk manipulohet me procedura tjera fizike, apo kimika, apo biokimika, apo me ultratinguj. E mora vesh mjaft mirë. Edhe unë tani duhet të dal në atë pozicionin që e mbroj dhe unë. Po ti nuk do të gjosh. Unë jam dakord, do me thonë, me procedurë që rezonit dhe jam partizan i asaj pune. Pse? Që një apolenit në mjalt, të regonë vën originën e para. Pra, në një laborator ku do gjitha qosh, është mjaft shqiptar, është angles, është kineza, apo amerikan, e përcakton poleni. Askush nuk të jetë, nuk e përcakton dot. Pra, në përmjet polenit, a i përcakton cilat lojët e bime ka të përnë mjaltë. Këto bim kurite, në geografikisht, dhe imbe njëre përpëton se nga është origina mjaltë dhe për të dhënë vërtet atë gjithë. Sepse kompanit e sot, me tash, deri vazhdojnë dhe sot, në gjithë botën që mjaltin e filtrojnë e me ultra, thua, filtra, me presion shumë të lartë, atmosferik, qëllimi se mos lejojnë asin kokrë poleni, për të mos patur originën, për të mos ta marrë vetë cilin mjaltë është, për të mos kuptuar se vërtet është glukozë, fruktozë, e tjera, tjera. Pra, ka 100 gjëra të cilat, këto janë të vjetra, po ti mësoj se si këtë një gjuar të përkureshe, kështu ka qenë veprar dhe kështu vazhdon të veproj, jo Gjermania, plasim, o plasim më vëndet të tjera të botët. Ashtet e të bashkuara, Kina, të thash India, këtë unë drejt me të birë. Kjo ishte kuriositeti që desha të thosha. Nuk kam në një gjukë ndështime të mu, jo, absolutisht fare. Jo, me është të këmë. O, doktor Paçoni. Po. Një mbrëma. Pashtë do, me qaj padet e cigare në burë. Me stroke, që dhimë, me stroke, të gjithë. Me asas, me asas. Shruajt e da tje po, pashtë të përgjigjesh. Paga shashtë. Se mos ke qenë ditën Lazarato, doktor. O për e ko. Ora 12:10, more zjarë farë. Pytë me rrasë të përgjigjesh, a besoj, jo? Jo, pytje me vend, të abon një rvizi. More zjarë pasat i duani. Ajde, grif shimise, do ikim punë e zë shumë. O, ti mos dikë se du me të thonë një dy fjolë. A më thuja, plasja, hajde. Hajde, si të më lejojnë këta, se të dhe... E kaloj rota historike për asë i momentin, të gjo? Dhe që do. Për të na dardagjien për të përdorë, dhe. Nuk do dhe asë njëherë, mjollë të e pa gremit, me dollë me njërë tjetër për vështën të përdorë. Ndë shke e zetë, shke e larë me e gornita. Po, së di? Ajo e bardha, e di se sa variacione ka? Me mira ka. Po ta putë spektri i dritës, mund tjeta së për 10 metra, po në cilin metrë e të dyqë, tre shikë, po gjithë të parë. Po lesë ta përmëtaj, doktor. Me gjyslykët tona, doktor, me gjyslykët tona, pa postaj atje... Edhe di qka papir, mund të ajo nëse qëndronë normal, mund të kështë pak dalime, po të një linë pytja, po kje mjollë ta menjes, që une e mbojnë në kornizat bordha, bje fjolla, a do dele bordha po e zez? Ajo... E zez? Do dhëtë, për mu argument matë fort nuk ka. Ja, thjesht e zeza e bardha për e të zez, për zeza e bardha. O fatë mirë, o fatë mirë. E zeza nuk nëzirë ma, e bardha nëzirë. Jo, në regullë është doktori me të pjesë. Po unë nuk e disha, nuk e renë vesh. Mund më e pak në onca jo e bordha, kur është në kornizat bordha është me hopër, me qelën. Për nuanca po fletë dhe doktorit, nuk e se ajo është... Për nuanca, për nuanca... Jo, jo, o fatë mirë, fatë mirë me mete. Qëhet ndotje, qëhet ndotje e mjaltit. Po një provokatë, që nuk në që dje madhe. Kur vila tje në kazanë, vilë 5 bletë që kanë kornizat vjetra, vilë 5 bletë që i kemë kornizat reja. Dhe bëj njërë dhe dalohet njëra, edhe në bidona ku të duesh. O doktor, unë do të bëj...
Ore, un do ta bëj atë punë. Inshallah kam mjaltë ose të tjerat i kam rregulluar. Jo, jo. O Fatmir, ta tha pashuni, merri futin ujë dhe shiko ujin si do dali. Ore, un inshallah kam mjaltë se do të rregulloj atë punë, ore. Mos kena me bë festë shumë Fatmir, a kornizat me pjellje? Kornizat me mjaltë. Ëh. Si jetë? Kena më shumë për zot. O Fatmir Maliqi, ne marrim me shaka, po është standard kjo gjë. O, Erald, Erald, ngjo, atje ku bën ti bletari organike është rregulluar me ligj. Ti nuk mund, prandaj përdorni vetëm gjysmë katë se nuk lejohet. Po ligji po, bletarie pranon ti. Po, un s'jam as bletari organike, as bio, un jam bletari natyrale edhe se bëj. Zvjel mjalt, un i kam kornizat e mjaltit, s'jan kornizat mjaltit. Si nuk i ngrit kornizat, po është lart, po është lart. O Luan, ti bëj një pyetje Eralit për sërita, më falni. Po. Ora, çoni bletat. Pas të vështira pas orës 12, doktor Pashuni. Pas ka fjet goca sonë më duket. Po pra thashë ai, tha, ma kuptoi Ervin që ju të tjerë s'morë vesh. O Eralit, ai çoni bletat në ato bimët industriale? Bimë industriale që në shfrytëzojmë Kolza. Nuk është vetëm industriale, nuk është vetëm industriale, po është kolza. I merë një keqen asaj e bios. Bëni... është certifikuar ajo, është certifikuar ajo, Fatmir. Ti, falë, doktor Pashuni. Parcela? Po, jo, jo, mjalti edhe parcela, parcela nuk është di unë, po mjalti është certifikuar, më është i kontrolum. Nuk... Po përë si betë kolza, me frimë të përëndis, pa kimika dhe nuk betë asë jo buri dhe otë. Po, ta si, qëndroj qik e dis. Qëndroj qik e dis. Po, flisë... I ke hap horizontë që do të rëgjëro. Një tokë do 30 vjetë i eliminove kimikatet. 30 vjetë. Të mos përdori rrasë një përënda. O, doktor Pashuni, me gjithë respektin... E në cindë e shumë dhe rrasë me kimikatet tokës. Me gjithë respektin që kam, edhe për moshë për gjitha, mund të lejoj të flasësh gjithë natën, po ca gjëra janë. Edhe unë do të prova më mirë mbi okay. Po dashë këtu nuk jam këtu të të mbush mendjen ty asnjërit. Se unë më tepër që fund të bëj për pasion edhe për kolegët për të ndihmuar sa do pak me informacion. Dikush njëri, dikush tjetri, gjërat hecin përpara. Duke pasur parasysh që në Shqipëri kemi institute ose shkolla të kualifikuara që mund të nxjerrin persona. Unë ditë të them ty që në fusha ku unë kaloj këto ditë jo kamiona, trajlera me pletë zi që u hidhen fushave. Me çaj? Zot. Me ple. Po ple unë ku e gjen? Ple unë ku e gjen? Ku e marrin? Ferma, ka ferma lopësh edhe dërra. Mi jep një ferm që nuk përdor misër. Mi jep një ferm që nuk përdor soj. Mi jep një verë që nuk përdor këtë unë nga këto thuaja. E ka nëjë në reze gama për unë pare se të hunë, në doktor. Po, i po të hunë dhe o tashë mos më thuaj mua, por bio, duhet, dhe unë jam dakord, organika, po bio, si e kishe tja temin e mjë. E tashë i fillove të utalti, o doktor, për shumë. Po, mirë, tani do të hunë, po, sepse dhe ti nuk e do të argument për atë, ti për aji sa më dhe mua për mjë atin e okej. Por do tjera se të përgjë. Kam për argument, se unë po të përshpigoj ti. A i vetë apsira se logike është. Së mund të blokohet një shteti të përmjaltin organizme, jo. Ka një logjikë. Tash unë të bëj ty pyetje se ti po i ngatron gjërat. Çfarë dëllimi ka organika me bion? Sepse, po them kaq. Gjersatini Gjermani nuk lejon. Të lutem, të lutem. Përgjigjuj pyetjes time, jo ato që do ti. Po më mot të them unë, gjersatini Gjermani nuk lejon të konsumohet organet e brendshme, mërçia e nxehtash, tregon që gjitha ushqimet që ti përdor për kafshët kanë mbetje. Të dëmshme për njeriun. Por nuk më ka dëllimin, ose çfarë do të thoj më saktë organik. Pa llogaritur më ja shitja. Po dëgjoj pak më, është më keq. Që nxjerr ja shitja. Mjalt organik e dikush quhet. Larg industrisë, larg qytetit, larg fshatit. Ke gabim. Po çove bletë në industri. E ke gabim. Çfarë quhet organik? Duhet të jenë dhe parcelat duhet të jenë të po certifikuara bio parcelat. Bio parcelat. E ke gabim. Po pse kam gabim?
Ti je shumë gapim, doktor Pashune. Edhe po të fundesh. Unë nuk do të mundjen në këtë koncept kam. Jo, dakord. Unë bëra pyetje ku është dallimi ose çfarë do të thojmë më sakt mjalt organik. Oral. Po shpjegoj oral, shpjegoj se nuk është. Edhe do të bëj edhe do të them, o Ervis do të dëgjoj, po vetëm sa ti shpjegoj vetëm një fragment vogël. Shife pak të foton. Edhe këto janë dy çuna që janë shqiptar, janë itali. Janë të certifikuar për mjal bio. Një sekond. Dhe organik. Dhe çmimet bio, është mbretari bio. Kush e certifikon këtë? Kush? Është janë në Itali, janë në Itali, jo këtu në Shqipëri. Janë dy shqiptarë që janë në Itali. Po pra, po kush e certifikon që është mjal bio? Kush e institucion? Unë ta çoj. Shteti oral, shteti. Unë ta çoj sajtin ta shohësh dhe është 150 gram është 15.5 euro. Dhe 300 gram janë 24.5 euro. Edhe ore, drejt është. Shumë shtrenjtë. Vartë edhe nga lloji mjaltit. Vartë nga lloji mjaltit, mos mund të thosh. Është bio, është bio doktor. Është akacia, po janë dhe tjerat që po ti shohësh kanë çmime. Është 100 ca euro kila, nuk është. Doktor, kjo bio dallon prej organike, si po na e thotë Eroldi. Po, dallon. Organika është më lehtë, mu kushtet e organike si plotësojsh më lehtë. Kurse bio është. A di çfarë do thoshte me pak fjalë organik? Janë produkte të kultivuar në formë sa më të pandotur afër, domethënë bios. Janë produkte të kultivuar në formën organike, ta përkthesh në shqip tamam është natyrale. Do më thënë që nuk ka ndërhyrje, nuk janë të gjona hibride e këshu mua bete, kuptan, është kullës naturale. Po bio, që të punojsh bio, që të punojsh bio, mal, doktor. Të gjithë zonat që do të kullës i bleta, jo dhe do t'i kesh certifiku me bio. Mi. Me do të maj moli të murit atje, doktor. Kushti i parë, prish punë. Kushti i parë i bijës është që rruga më afërt ku ka frekuentim vetura të jetë minimumi 7 km larg. Po në qoftë se kalon një makinë në ditë? Nuk nifet, nuk quhet bio më. Ja, një makinë ditë, nuk e ndohet, Luan, jo. Rruga duhet minimumi me kon 7 km. Çeko e ki Eroldin ne ta merr aplikacionin e bios e shef. Po fat mirë. Të tash tu. Po ti të qaroj pak çto bio edhe që ta ke një opinion dikush që nuk e din. Kush e din mirë që e din? Do. Kjo bio e ka kuptimin që mos të ketë kultura të mbjellura, të jetë larg komunikacionit, s'po ku një 15 apo 20 km të mos ketë komunikacion, të mos ketë ndotje nga fabrika, të mos ketë rrezatime. Do thot një vend malor, ku nuk ka qasje banor të shumë, mund që është zonë pyr me livadhe natyrore edhe me pyje. Do thot që nuk ka bim të kultivuara, për shembull si që është Mistri, si që është Luledjeli, apo ndoshta dhe Kolza. Do thot që janë të bim të trajtuara në formë. Do thot ato nuk lejon bim të kultivuma në të përformë që nuk ka më bio. Vetëm nëse janë edhe ato të certifikume, kuptohet. Ministri vetëm polen ka afatmi, nuk ka nektar. E po, në polen e ndot. Po tham që poleni depozitohet në nektar dhe gjatë vilës të bura. E ndot edhe ato e përzin. Do thot, është fjola me kuzhinë. Koshere do t'jenë të panxhirosura. Kletat e dyllit tjen ose tjen vetëm nga cipzat e mjoltit ose ti ndërtoj bleta fore vet çka ka tjetër do mund mos kesh sheqeri organik bojrat organike çështo sheqeri organik bojrat organike po kreç do mund ato kosherët inokset e certifikuar organik mos kesh spaku një 7 km
borxhet e tjera, ofër, çdo janë ato kushtet. Meni fjalë që na tuni të kërkojë kote asnjë. Ose një qënë të falë të mori të kënë atje. Këtu jamër, ore fatë mirë. Po këtu jamër. Po me logaritë një 15 km mos me pos njerëz aty ofër, se njerëz është doci më i madhë. A njerëz s'ka këtë. Organika, mjaltë organik realizohet, por në kushtet e Shqipërisë është pak e vështirë, sepse mungon baza elementare materiale. Materiale ka, po janë shumë shtrenjtë rreth. Keti sheqer organik në Shqipëri. Unë s'përdor fare. Unë s'përdor sheqer fare. Vetëm raste të ralla. Po lere ta shipi, s'përdor. E di më sa s'përdorin në Shqipëri. Hajde, ta kanë falur gjithë. Eral, sa çmim i mjalti tuaj që dini në treg? Varet ke lloj. Më i lirë shkon 3-4 lloje, kurrështe. Çmime, 3-4 çmime, për kur është e. Atëherë po t'jap lirit mesme dhe të shtrendin. Po. Atëherë, kolza, bliri, shumë lullë shpran veror, kanë çmim të lirë, ga 12 e gjysëm, 13, 14. Ciani, mjalti cianit, mjalti akacës, mjalti shumë lullë shveror, shkon 17, 18, 19 euro. Kilogrami, e? Kilogrami. Sa liro buri dhe oti? Mjalti i bredhit, mjalti i shqopës vjeshtake, shkon 24 euro kilogrami. I certifikuar organik, i certifikuar nga të dy organiket, europiane dhe ajo gjermane. Mime të pranushme janë, shumë që mime të pranushme janë. I kontroluar me standart. Mirë, nuk diskutohet. Edhe një gjë desha ta thoja o doktor Pashuni, se ndoshta ke dëshirë ta dëgjosh. Ne jemi certifikuar, si ta thash, nga dy organiket europiane. Janë tre organike që operojnë në total. Është kjo gjenta europiane? Po. Në Gjermani tre po, që njoh unë më saktë. Mund të kemi më tepër për po më tepër që unë njoh. Është një që e ka logon me bio, natyr bio. Ajo është më e ulta që mund ta kapësh si standard. Pastaj është Europiania, që është për gjithë Europën, ajo gjithja Gjelbërt. Edhe Biolandi. Biolandi është pak më e vështirë nga të treja këto. Edhe është certifikat që operon vetëm në Gjermani. Nëse ti e ndarasuar të Biolandi, nuk lejohet të shtektosh jashtë Gjermanisë, sepse janë zonat të pa certifikuar nga Biolandi. E ajo është me ato që the doktor ti duhet të jenë edhe kullosat e certifikuara, ajo është që thotë Randi tani në fund. Ajo ka certifikuar Gjermani. Ajo duhet të ketë edhe kullosat e certifikuara, se përndryshe nuk ka lotes. Po të vish te ferma ku operon zotria, është në cep të fshatit, shtëpia vetme tek. Do të thonë kemi fshatin 1 kilometër e gjysmë. Po të ketë Thamir, Fatmir Maliqi, po të ketë zonë industriale, nuk lejo të angresh ferma. Zona industriale nuk lejo, qytetë, zonë industriale nuk lejo. Edhe po të them, përveç se zotëri është i certifikuar dhe merë, po thuj se çdo vit ndryshon nga një gjë, që duhet t'i zbato normalisht, por dhe zotëri e vetë në punime si për është shumë i rretë, është shumë i rretë. E zbaton punën, nuk e di që të them. Një pikë mjalti që do bjerë nga kafanozi, nuk do të hedhin dëm. Do të hedhin karton, do të nxjerrin në bord që të vita marri prap bleta. Që nga i të mërë shumë vare. Jo, nuk le. Nuk le të afshish me le se të hedhësh në lavama. Nuk le. Me zi e ka bërë ajo, Rall, ka drejte. A i thot atë pikë mjalti e bletë, do fillon atë të vetët pastaj. Do vizitoj 1000 lule. Prandaj është gjerman, ai nuk është shqiptar. Gjerman. Dyherë gjerman ko ka qenë. Ha? Dyherë gjerman ko ka. Po ju, edukat si Fatmir, unë nuk ka tregu Eroldi kur ato çato llogat që po thatë çato të fundit, çato biolontin, ato me mojt shumë lehtë mundesh me marr
certifikatën. S'është problem me mor. A certifikata është problem me mojt. Nuk kushtet nuk janë shtira për me mor. Po me për me mojt që atë certifikat tani është shumë 10 herë më shtirë është me mojt se me mor. Si themi ne shqiptarët, mjalt bio, që dikundi se ka mjalt bio në Shqipëri. Mjalt bio thonë të gjithë. Por edhe bio. Doktor, ajo certifikata që përmeni Roldi këto të fundit, i ka kriteret edhe një 10 herë më të vështira se ajo bio e Europës që është. Se ajo është vetëm për mrena Gjermanijës. Edhe kriteret janë në kujmin e tyne. Një minutë, dhe vetë në Gjermani e ka bio, nuk në diskutoj fare, do ketë me siguri shkallë bio dhe në Gjermani, me siguri matematike dhe për mjartin duhet ketë ka rëzik, dhe mund. Është një logo tjetër që e përfajson, por nuk e njëf shumë mirë, por ata, du më thënë, operojnë vetëm nga natyra, që atë japi natyra. Ore, ata pikrisht nga grupi, pikrisht nga ai grupi, janë 4 vitet e fundit, doktor, që mjalta bio, nga ai grupi që përmendi tash i Heroldi, në 4 vitet e fundit nga ai grup, ka dalë fitu zithmon të garat e kur janë bërë për mjalt bio. Ato janë një grup letarës, në gjithë Gjermanien janë 18. Edhe gjithmonë njëri nga ato, 4 vitet e fundit, njëri nga ato ka dalë fitues në garat internacionale për mjalt bio. Mo kanë territore që e realizojnë, po? Ajo, Luana. Jo vetëm që e realizojnë, doktor, po kanë territore të izoluara vetëm për ata. Pa, të po them, pra, kanë territore të sa që janë të... Janë masive të ata. Ata, Luana. O, Luan, thuët, do më thonë ta, tasaj certifikate, thuët që marrin goxha lek nga shteti për të mbuluar gjithë situatën, sepse ajo lloj bletërie nuk e mbulon veten, nuk e mbulon shpenzimin. Ata nuk e mbajnë dot veten. Duhet ta shes me florimin atë që të bëj. Ata marrin lek nga shteti, prandaj ajo lloj certifikate, ajo lloj, do thonë, është bio ajo, është komplet bio. Nuk është zgjeruar, sepse nuk e mbajnë dot veten. Edhe ata që po ekzistojnë marrin lek nga shteti. Po, po. Do ta gjej tash si quhet. Nuk e mbaj më. Po. Ato ajo është marrish 10 certifikata bio të Europës, ato nuk e merr dot ato. Po i kanë vendet, janë të izoluar, nuk ka asgjë. Bile nuk e dim, duke se më bëri përshtyve duke le zova që edhe mbërthimi i zgjojeve nuk duhet as me gosht a hekuri. Në më dhëtë dhëtë rrasë. Tek bio me i pjallë. Po të thashe, doktor, nuk ka hekur, të thashe në asë gjyra, të hekur asë të. Edhe teli për kornizat, doktor, edhe teli për kornizat është i specifikuar saktësisht të cili nëse ti përdorë, është i specifikuar se cilin mund të përdorësh. Edhe diafragman. O, Luana, e pe gjithë më kornizat e katit që përdorëke, pa tela fare. Po, po, ato që janë me bio, ato i përdorin pa tela fare gjithë, ose shumica. Pashe e kështë gjithë gjerat nga të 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 qëf njëra, qëf tjetra, ato 90% e bletarve nuk përdojnë nasi gjo. Êshtë gjithë, qdo gjë nga druri, është si i mbajnë, unë nuk e di, po është dru. Edhe druri është i specifikuar se cilin mund të përdojnë, se jo përdojnë është qëfë është ti. O Luan. Vili e zira. Se unë nuk jam shumë informuar nga gjitha pjesët, po më duke që ishte edhe kusht, që du të kultivojim mbretreshat F0. Nuk për mbretreshat nuk e di, nuk kam... E bio F0? Po, ishte kush që du të kultivojim mbretreshat F0. Do thonë raca, ishte e shkruar dhe raca e bletës që ti do përdorësh. Po më duke që është... Po më duke që kërë kam pikëshuar në ndryshe...
nuk lejot as prodhimi mbretreshkave me qëti unë me fjallë, në base kam gabim, diku kam lezuar. Edhe unë e di kështu si kur doktor Pashuni që do t'jen përimi mbretreshkave, kam gjithë shkanë në naturale, njëri unë nuk do të vendosë dorëfare në biologjinë e bletës. Edhe unë e di si kur doktor Pashuni që bletët do t'banë kështu njërë natural, që trojisin vetë, se ndryshën nuk... Do është të bia ja po, po të organika jo. Të bia po, është e sigurt. Sigur të bia, po themë, që duhet jetë? Të bia është e sigurt, të bia është e sigurt, e se kam pa unë ca bletar organik që operonin, jo me koshere, po me këshu me trungje të varra në lisë. Po, po. është e sigurt të organika, të bia, më falë. Kurse të organika, normalisht që ishte shuar... Po djetë për bio e rrallë nuk të smarë një kile mjelës, se të rarojistin edhe po të funisë, asni nuk ngelit. E që nga gjithi. Da, e dhe do të amë në mërë se... E mërti o pashun me ato koshet primitive. Po ma po, ato rojistin a 10 euro, puri dhe otë. I mbaj mëndë se kur kam qeni vogël, kur kam qeni vogël 5-10 vjeqër, tu në bletët primitive e kishëm. Të të regoj një historit shpejt, 3 minuta. Një bletar nga kukësi, ka operuar në atë kohë, kur s'ka pas blet. Edhe kultivon të mbletet në mënyrë primitive. Nuk din të ajtë që ikon të larve dhe të bënd të ndarje. Edhe në atë kohë, në atë zonë, kukësit qëhet lusën, duke të i fshati. Ka qenë një ndër bletarët më të mirë që edhe kisha rritur një numër deri në 100 koloni. Por si që erdhën kohët, a i humbi bledhet. Dhe majman nga 2016, bledhën 20 të ca zgjoje. Edhe pretendon të e prapë që t'i shtonë të meroiti e bledhet. I kishte bler bledhet, shkova unë ja transportova ja solla në Tiran. I mbajt në Tiran, a i gjithë sezonit verës, në fund sezonit, sa mu tha, po si e rallë ta nuk meroiti asni bledhet, ta nuk shtova do t'asni. Dhe tha nuk e dje kuptove... Gjelladën, sepse nuk ka kulot si që ka pasur të rëjisi mbletët dhe të stohen. Natyra ti ka qenë mjaftë e begat. Miro, do të ambilim të them minat në mirë. Luan, që thua? Kur të doni, si të doni? E kem nesër pushim, Luan, a jo, që e kem kohën? Nesër është maftot se sot. Ma aftot se sot, po për pushim nuk e dija mi afton. Ma më mbaroj bateria celularit, prandaj. Ok, doktor, në regull jem, doktor, në regull. A, ne, anë, përshëndetmi. Ajt, mirë kaluam, që përshim mirë. No, të mirë, doktor. Mos më mërzit mua, se jam pak nga natyra që... Jo, mërë, se së mërzit e muna. Po ne, shëqyr që të kemi ty, doktor, se mësojmë dhe gjonë të reja këshu. Po, hajtë më të rejqe mori. Jam pak ta në shpotitës, po mos e vramëndje, nuk e kam me përkeqja asë njerë. Me zjorë doktori ka njerë, me zjorë verat, po ju me që përkeqja. Jo, jo, të gjithë e kemi atë mandjen tonë eve, por jo se kemi për me hatër mbetje. Kisha marë pak. Se kemi me hatër mbetje, jo. Ke? Them të gjithë kemi atë mandjen e praktikës, e teorisë, e të kultivimit, se... Se jemi gjithë një lojë, po jo me, se kemi me hatër mbetje nga mbrapa. Kemi nga një huqo, buri do të lejë që jemi pastaj, mos nga i bure. Re këshu janë gjithë bletarët, po, e kam fjallën, unë nuk e kam me hatër mbetje, nuk i mbajt kujtë hatër. Jo, unë jam nga ta burra, di të them që më falë, më kupton, për momentin më mërë ajo, thua e dalga dhe pastaj kujtojmë që më ka marrë dalga, kur gjithësëm, të ma të rikjur. O, Loan, do të mbyllim gjithë, apo do rrimë në pak? Rini, sot keni dëshirë së problemë. Në atë, së në mëdhene pak si shpleti në driti. Jo, jo, unë këtu jam, unë po ju në gjëllë. Po ti këtë edhe gjumë gjitha në që më qanë kokën, të së pashën që vrije gjumë. Bile të rrë pak gërë. Jo, jo, s'ka fjetë, s'ka fjetë, doktor, këtu ka qenë, po në kanë gju. Gjumë, po se mërë, gjumë. Por i në driti pak. O, doktor, për në poqëmi për bjollët mio, bio, a i kishke mjo, atë bletë me qokolatë gjysh, ako? Indrit e ka një halë, doktor.
Da, a do i mbaj kohat, mbushi depot apo jo? Kë vetëm një allë, nuk ka tjetër allë. Jo, jo, ti kur e ka në dritë, në 5 prill e ka për të vjelë, ose 10. Në, po të shi, a i ka allin, a do i mbaj kohat, vitejt e vjelja, apo, apo si është mua beti? Inshallah, inshallah, nuk ka shikë të javë dhe tjetë ngrot, pa të themë mua. A vin inshallah. Fjala jote në vesh për Enis, unë vetëm po presto, ja, ti jot tjetër. Ka ka marru puntaj doktor, tash është komod, shef si ti shuvoj i relaksuar, ai vetëm pret shef nga nga qielli. Varet varet se ka pas gjendën e bletëve, pa mund të ketë mund të japi ajo, po varet se ka pas gjendën e bletëve. A ty a, mos pyet fare doktor. Po se ata që kanë bletë, janë se mund të marrin. A për ke bletët mos pyet doktor. Ato se di. Mjellon, mjellon, e, i kam parë unë. Është një lojë si ti kështë parë ti. I ke parë, po si i kishtë, pa më thuaj. Më mirë nuk bëhet, doktor, për këtë kohë. Po tani ti e matë me kutin e Kosovës, apo me kutin tonë? Jo, unë e matë me kornizat brenda, doktor, as me të Kosovës, as me të Shqipërisë. Unë e matë me kutin e Bletës. O, mate me kutin e doktor Pashuni, ta i ko të të pjeli e u kry. Jo, i, po, ato ma të dopë të ati ko me të të, po. E, qashtu, doktor ko ka përpora, ade. Jo, jo, po të këtë blet me 7 me 8 pjeli, mo, qa thua ti, ka mjaltin ati para shpis. Jo, i kishe i qik më largë shpis, doktor, po mjaltin aty ishe. Janë mirë, janë mirë, janë mirë, janë mirë, ardhë në mirë. Po mere atë mjaltin, dhe se kur të tre koriza të bjerë, që e të depozitojë në 7 blet, a në 10 a në rodhë të ka ike. O, doktor, po s'pas ke hynë Facebook sot fare, o, doktor, po indriti sot ka vendos katët. Sot i vendos i katët. Po, sot ka vendos katët, doktor. Se s'po të tregona i, po vlasun për të, po bëj avokatin. Luan, ti nuk i thua do se kur mund vilen, unë i thash nga 5 prilli. Tash i ti... Zbrite pak më poshtë, si duhet. Për ta shofëm kërë i kena vjelë vjetë një dali. Gjitha që duhet themi natër, në baroj këjemi, po e për shpirtë. Natën, doktor. Natën, doktorin. Ma shumë se po diskutosh e qëpar, po në gjosha ka Facebooku. Ma shumë se 20 kile mjaltë, shiove s'kena arrit me vjelë, ma shumë. Nga bletët më të mira. Kupto që jo të gjitha kanë janë vjel. Me 3 prill, ma thotë të mu. A ti nga 3 prilli, 5 prilli kena fillu. Paska për të thyrë rekordin i ndritis i vjetë për të vjetë mjallë qëqëpë për Italisë. Ndryshon, më ndryshon, a kupto, po jo mërë, normalisht mund të vjel edhe më herët, se varet si qelë shjoba. Qelë më shpet të ti në Durrës e sa në Tiranë. Por në maj me në pare ca vjetësh, pa të vjel dikush, pa maru shjoba, pa të vjel dikush në, si i thonë, ati në Gërdec. Ne kishim një Dali e Luan tre shtandorë dhe tre vene, i kishim largë njëra tjetërës 20 km. Në 20 km. Të parku i parë që fillim, që dha sasi, marroj më parë se të parku i tretë që ishte më në thellësit malit. Në mes, diku në mes distancës, nuk dha hiq. Po tash ti dole prapë aty ku thua ke ndriti 500 metra distancës, janë si dita me natën, po. Ne, Luan, ne kemi në një tek tuk. Në një rrenjë kështu. Tu nuk ka filluar të çeli fare, llogaritët. Ore, atje ku ishim ne tash sot një javë, fik sot një javë kemi qenë. Atje ti sa u futëm në zonë atje, u fut edhe makina mori aromë shqope, ka marrë gjerë në Prishtinë me aromë shqope unë. Atje i ndritë shumë pozicion i bugur, po vetëm i gjonë nuk më pëlqen të dheju që është shumë shtufë. A shumë dhe një mirë me nëjë të shkosha në nga Bëldushku. Në pas shumë rezultatë në nga Bëldushku.
E mirë, ajo është në xhep. Po, më është të mirë, deri në fund majt e ke kot mirë drejt me temperatura shumë të mira. Ai sa kam kuptuar në atë zonë ato. Po, sa deshon? A ti sa deshon? Po dy lugë sa ta kisha provuar, se kam provuar. Ora për dy lugë ti apo mos as mja shqopë e kam dhe unë. Po nëse të jepin dritit, ja jep. Që i drita ke vjel, të vitë s'ka vjelin driti, po unë kam mjallë që shqopë atë, ke shpija e kam. Po, unë e di që zemë e kajt, e i pasaj në fund fare të le kafanoze, na thoi dhe që do mere me dy lukën, po i ka beqa më le rahatët, që i bërë në ndime. Mjallë të shqopës dhe thoi që është ndër një mjallë të më të mirë që egziston. Ndër më të mirë. Nuk e kam provuar. Është ndër më të mirë. Më i miri nga të gjithë dhe më kurativi mbi marrën unë për veten time deri më sot nuk se besoj. Me 26 mars e kam bërë vjelin e shopës vjet herën e parë, edhe diku nga 13-14 prilli herën e dytë. Po, kur ishe bërë herën e parë? Me 26 mars. E ashtë, fillim marsit zakonisht ka pas shelje. Më vonë vjetë, më vonë. Jo, jo. Vjetë ka qenë regullë, si mjetë është dy javë para. Po, bra. Kur qeli jo i ndritë, si vjetë? Vjetë ka qeli diku ka nga 14-15 marës i e tutje. Oho, vonë. Si vjetë ka qeli më para. Në që këmë paspaun 2-3 vite, ka data 1 marës i shifë shabletet më shqove. Shikoj, je polenin ajo në fillim, pastaj shive të shive. Me 24 prill, tu 2023, tu kam vjell. Me 4 prill, prap kam vjell. E kejtë ahoga me atat italis. Me 1 prill, kjo është procesi i paketimit atit parit. Me 27 karon shi, me 26 mars vjet 2023 unë kom vjel mjelti në shjokës. O ndri ti, a ke lejthat aty? Se zona ullë të është duhet? Jo, s'ka. Ka anë ka ty, ndri? Ka. Ndri ta duhet të dëksojmë e hek lefstina, po hekin vjetat vetë, si kur të marja? Sigurisht. Sëpse gjithë puna që unë kam llogaritur të bëj është me sa po të filloj të mbushi, ta kiqja gjysmën e katit, pa e lom në fulos, vej tjetër. Sepse ajo si që vjen ashtu edhe hikën. Po Fatmir, e di sa kam hallin në Fatmir, 3 ditë e kam hallin. Po mirë se të në fillë më shumë i longshëm për e ndretë, është i ujë, si arrinë me, apo është në proces? Po pra, ajo është 22-21%, ajo është ka qenë vjetë. E thanë, e qoj që është mdjetë edhe mirë papshim, dërko. Atë metodën që kështë bërë sot si, nuk do njitët me matë pjellë lartë si e ke vend diafragmën. Po nuk e në gjove vidin të deri në fund, të kishe bezdit, hargjove një minutë. Si vendosë diafragma, drejt. Po ma dhe një shqiptarë e drejt që e lexon gjerë në fund, apo e dëgjon gjerë në fund? Ta mom, asë nuk e ka lexu, e asë nuk e ka ngju, edhe pyet si e ke po. Nuk më ka sigurisht. Doja nga doja jo dhe ta ne. Do të krete atje. Aty ke video, kush foli aty? Foli roboti, apo më duke si zërë i dritit ishte? Kisha unë e luan. Jo ti ke folë ke vidja jote, jo ke vidja i ndritës. Aty është diafragma, dhe pa diafragma s'ke ku të shkoqë. Edhe jo një, po janë dy, ledjo, dy diafragma. E mi, një pyetje tjetër, pse nuk e vure katin e plot dhe me gjysën fatë? Po ja, vrite me një në tijerë, ma thujte mu një përgjigje, pas të ka the mu një përgjigje në tijerë. Mirë, kur të shikoj video dhe një nga e para. Dhe pra.
Atia bëj një pyetje, atia bëj një pyetje i drejtun? Po. Ta mendon Ledio, e mbushin më let ato dy blet, gjithë se cila katën e vet apo do e mbushin më let ato gjysmë katën atë që ka vënë ai? A mi ata nuk e diskutojmë ne, po bleta pun, gjithmonë që kemi vënë veshën ne e punon më mirë katin atë kornizën e plot. Prandaj prit, ato kornizat janë të punuar, janë gatshme. Let jenë. Jo, let jetë. Un gjithmonë që kam vënë depa. E vetë gjë që është e nevojshme aty është vetëm të fusim rënën në gjoh. Kaq. Edhe për ta thënë, tha ju nuk lodhet ajo fare. E vetëm ta fusim rënën aty, kaq ka detyrë. Po mirë. Un gjithmonë që vet depat e vogla, mu ato blet do më rëjisi. Sa do që janë më mbrapa nga tjera. Me zi, ata kur fillon, po. Atëherë nuk është problemi se te depo e vogël, po është problemi ke bletaris është vënuar për ta shpjera të depo në vogël aty. A mbush do të me me? Me? Më ke pas pyti herë para dy viteve ta kam pas dhënë një përgjigje. Po si që duket në pas këtë gjuhë. E gjithmonë që përdor nuk më pëlqejnë këto të vogla. Këto të vogla më pëlqejnë gjatë mbas korrikut. Po heq në radhë vetë të vogla. Ka pastan. Kur ka pastan një herë, ma një buk fast tek Indriti, ajo më në... Ka pastan një herë Ledio që po vure re një blet që nxerri gjeneratën e parë me meshkuj dhe nuk do që ta lësh të trojisi, ke 7 ditë kohë që ti vendosësh katin. Po u bë dita 8, hiku treni, nuk e zë më. Se në çfarë ditë e rojit, se këta nuk e di. Unë e ka fiksuar ditën e 10, që. Ma sigurisht. Avash. Nuk ka nuk po sqaroni mirë. Edhe një herë Luan tregoj. Unë momentin që bleta, po jo tash i nxjerri kështu 2 meshkuj, 3 meshkuj, 5 meshkuj, po se ke bër një 15% të kornizës me meshkuj. Ne kuptova të pyetja, është në çfarë ditë rojit bleta që ta nuk ka ditë caktuar ashtu. Ledio, ajo po nxjerri gjeneratën e parë me meshkuj, ashtu që them unë, gjenerat tamam, ajo s'ka për 3 ditë, as pas 3 ditë, as pas 5 ditë, as pas 7. Po aty afërsisht në ditën e 12, 13 apo 14 fillon të krijoj kubzat pas lindjes së meshkujve. Dhe që ti ikesh ti asaj aty muhabetit të kubzave, duhet që maksimumin ditën e 7 t'ja kesh vendos gjysmë katin apo katin që asaj të mos i shkoj mendja për të fillu kubzat. Se po i filloj kubzat, zëtërote ti marove më vet treni hiku, hik bli shkallët e në kosherën se bleta ka për trojit. Gati kanë, gati. Po i pate gati në regulli. Ne kom një mendim të që ju në Shqipëri atje, si që është Indriti edhe ju që jeni që mundoni me i zonat okullosat e shpeshta, të disa loje të lullet një pas një që i keni, ato mund të arrini vetëm me gjysë kohëtje, nëse i ka vetëm disa ditë. Se nuk janë kullosa që japin shumë kilogram, shumë 15 kilogram, apo 20 e ma shumë që ti vendos një kote. Shtu që me gjusë kote, Luisën po mendoj që është ma mirë me i përdora, dhe nuk e di pse po dhuti ju, po në kullosa të varfëra, ato shumë janë ma praktike. E përshëmë me konë si kur të na që shumë kjo kullosa e bagremit apo diçka tjetër. U mendoj që me ato mundi me i shfrytzu më shumë ato kotet e vogla. Kjo është ideja, Fatmir, kjo është ideja. Jo, po, qëndron dhe një fakt tjetër, ku ke katin e vogla, ajo bën kurorat dhe zë pjellin poshtë. Edhe një herë... Kurorën nuk e ngjit më lartë, më mbrapa. Dëgjoj, kur ta qitë gjusë kotin,
Po ke vleta e mirë, ato kolorat fillon kapak edhe me izvoglu në kotin e atje edhe vendos mjaltin në kotin sipër. Ledjo, unë një gjë nuk e kuptoj, se te nga unë nuk jam më lartë se ti, nga data, po them e shumëta maksimumin, po them, nga data i 10 prill, ke unë zhduken kurorat pos në dy kornizat e skajshme. Dy kornizat e skajshme mund të kenë, dhe atë mund, jo se kanë, po mund të kenë kurorë. Për ndryshe, i ka zhduk kurorat gjitha, Ledjo. E për ato duan që po thotë kë, Led, po thotë për rëjitje, ajo, po, është e sakë, do mëndon që përporahen me një katë e gjysë, në rëjitje se me dy katë, do mëndon që këdo në apsin matë modhe, ajo po, që ndronë, do mëndon, këto kom të vërtetu në vitin e kaluam, ato që keshin me një katë dhe gjysë katë, fillun me bo kubë za ma shumë, do mëndon se ato dy katë, ajo nuk në këto. A më, bëtë se fatë mirë, vitin e kaluam u konë, Po në veti jashtë zakonshëm, po. Veti jashtë zakonshëm, se që bile ty s'kom shka me të kalëzum, as letjo si jo, po aj po pëm pytje me spec, që se vënuash me aqit kotin, ndërshësit ja gjyskat, ndërshësit ja katë plot, që a durshësit ja se s'nolet mua jo. Dalet. Po, ndalet i drejt po do punë. Ndalet po do punë i drejt. Nuk ka bo njëri... Nuk ka bo njëri hajër pa punë në Luan. E, po, tash... Unë po flasë që mundet mund dalu në që se bën punën në kohën e duhun edhe pa bo punë shtesë. Dhe bëjsh punën të mamë me kohë, pa bo punë shtesë, po të vite që nuk arrin me e bo, nuk po thonë për, po, unë personalisht po flasë që nuk kom arrit me e bo punën ashtu se ishte koha me shi, vazhdimisht edhe nuk arri as me hap letën. Do thot, edhe pse disha qka po zihet të mrenë. Edhe nuk arri as me qitë kote, as me qitë gjusë kote. Do thot, nuk, nëse, ka njëherë vjetë që ashtu e sopi që nuk mund është as me punu të to. Po, do të cishë dhe akord. Vjetë ke qëtë në vështirë për shemë, realisht. Unë s'ku mujtë me shku të bletat me që kote, të bolësëm. S'ke faj, me di, shku i gjëti bosh, për shku i s'ke i gjëti bosh. Qofëm si mjetë, si do jetë. Syri është i mirë, do ketë për gjithë, jo, Dari ka nisi mirë që në muaj shkut. Po pra, i muaj shkut, a i në lodhin e vësi, u rritën shumë shpetë temperaturët. Ajo pausa që edhe bletës janari, që ishte ftoht, e kompesoj dhe te i kaloj shkurti, që u bë shumë ngrohtë dhe qelin gjonat para koha. Ajo vonesa që përne e siguron të janari, e balancoj shkurti. Unë bile së të bërë edhe një komend njëra dhe që surprizat i ka marrë si dhe prilli, po nuk shikyrë zoti, nuk ndodhja e që unë prilli. Dhe akoma si ka me që shpresat, to janë gjerë që shpresat. Për qaj ke halën? Qaj ke halën? Unë prilli që të mbushte njërë me të borë, deri poshtë, malet mirë, që të në prilli njërë me shkutje pjellën, se pjellë e po iku me shkutje a shumjen dhe bletë. Po, pjellja nuk është kutur fare. Janë shumë temperaturat mira, dhe natën dhe ditë. Kure do borën, dhe në prillë? Po dhe në prillë, kare. Në pesmet, fillojnë ato plakat në 11 prillë, dhe në 14 prillë. Po, nuk është të ronë, mon, dimërë, për edhe që prillë. A, je ndërgjeshëm të për ngrofin të bale? O, Ledjo, edhe 4 ditë fillo pranë vera. Ledjo, po a je ofër bjeshkës të jatë shumë, se që vjetë asë të unës ka po të burë që unë jëmë burë. Jo, nga që jam buzë lumin këtu ngrinë, po më bushën malet të me të borë, dhe i la poshtë,
këtu ngrin 2 ditë, 3 ditë. Ngrin ndaj mbjezi, për shembull vetëm minus 1. Kur ngri aty, kur ngri aty që bleta është hap, hym puna e termoizolimit që do ta kishe bërë më pak. E kam bërë. E në rregull tash. Jo, tani jam rregull. Që kam gushtuar ajta, jo të bord bir, po për para kemi vajtur shumë të pjesë. Biles na delt edhe pjellja jashtë loje. Se zjerosh ajo. Edhe kur vinda i ftoti, delt e tër pjellja për jashtë. I këtë gjithë majmun të bledu. Kurse tani janë, aji pjesa që na i kemë suar tine. Një polisterol këte i këte, s'ka ku jetë. A ty të ngordësh. Me vërtet na kishim vjeshtë në shumë të fatë, pa polem, pa shira, pa kështu, po na e zbukuroj tani. Të shi fillon mërqerën e bukur. E morë na, do e morë. Kash? O i ndryto. Ama? Kornizat me mjallë, du t'i bëjt shtunën, du t'i bëjt gati tjera. Kishin hi kornizat me mjallë. Jo, Leon, jo, mos të nëzito se e të e kanë putë, se kanë konsumu. E kanë punë mrenda ato, se e bortin. Po, e lëvizit. I shola e kanë lëviz. Ja, ja, se s'pa mundësi ashtu me konsumu ashtu. E kanë marrë ato dhe kanë barda për pjellis. Po. Po. Ashtu bam, ashtu e bëjnë. Ne e se gjithë në ti vreja si për tje dhe vazhdo programin. Jo, po, jo, ti nëse ki ato emocionalisht, bo? Kam një alë, se kam edhe, sa kam edhe, 21, 22 koniza kam, s'kam për gjitha. E jela më së gutë, pro dhe pak se... A se kam unë një 200 me mjaltë, hajde merë, se t'ja punë. O, fatë mirë ma legji, Poj. E pyti, a keni sheqer në Kosovë, sheqer panxarit? A gjindet? Do të kërkosh të gjindet. Shikon në ato që i blemi neve, nuk shkruan qëfar prodhimi është. Është interesant, në ato që vinë të ne, nuk ishtë mund vë të aposh o Prancë, o është Brazil, o vje Afrikë, Azi, ku vë të di, po nuk shkruan se qa konë të. Kjo e di që kjo djali ka shumë vështërsi me tati, që është... Aji e importon se aji është, përveç se është panxari, është edhe organike, ka detyrum aji. Po, përveç... Po, nështë po flasim për organike, po flasim vetëm për a është panxari, sepse ndryshojnë vlerat ushqyese. Aji që vjen nga Egjipti dhe nga... Nga Egjipti? Aji nga Egjipti, jo, tu kene ka... Po, të nga pika mosit vjen të... Kene ka sheqer nga Brazili, nga Franca, vje nga Egjipti, nga Maroko, nga... Algjiri, nga Algjiri vje shvesh. E ato, aji Egjiptit edhe i Algjirit janë sheqer panxari. Nuk e di, unë nuk muj me dalu e rrgëlloj. Ma mërë me një se kultivohet në Egjipt panxar. Po. Në Francë ma mërë me një popu, në Egjipta ne... Eraldo, je të full për Egjiptin pleto, Eraldo. Nuk shkruun është interesant, nuk e ti pse nuk shkruun atë. Nuk është, nuk shunë dhe nuk e kanë, si au kërkon shtetis e kërkon ato. Egjipti dhe Algjiri janë, që dyja janë sheqer panxari. Pasaj Franca nuk e di se nga... Kur shemer se Franca vetë nuk e di në është prodhu si njoftu një shqeqeret apo jo. Qa ka ma bërë. Për bledarin du t'jetë kusht të apërdojnë se zbank panxarin atë shqeqerin e panxarit. Qa përdojnë të zytë cukër? Përdojnë të panxar? Si cukër vetë me panxar o përdojnë në luhën? O e ndrito kishe shku për të punu atje dhe më zorri nisi një foto, dhe shaj, paske shku të marrë shapi fonda, po sa shpejt e gjete, dhe shpohun, po të qa bëjtu unë, të bua betë ka. Për që du unë e të api fondën, për që e përdojnë? Ato bugasit janë ato. Po është, ato janë të vetëmi që kanë
që bëjnë bugaç edhe për bletari bio. Jo, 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 nuk ka bugaçe për organike. Po po ka ka ato janë zyt cukër e ka, është vetmja. Zyt cukër ka fabrik që prodhon sheqer edhe për organike. Po bugaçe për bletari organike i bë zyt cukër e kanë fabrikën në Austri dhe në atë fabrik prodhojnë bugaçet për bletari organike dhe bio. Futu futu dhe shikoje. Unë nuk e di, s'jam fut me papu, unë kam pyet Gjermanin, më ka thonë që fototaj gibt es nicht für organik im Kerai. Po po, në Gjermani jo, po ka, e kanë fabrikën në Austri që i bën. Mu këtë përgjigjim ka thonë, gibt es nicht, po, fototaj. Po po. O oral. Amo, nëse, në Gjerman... Nëse koshe në që do thot, unë mendoj që edhe po goshja bërë, do thot atërë. Do, po, se mos... Qëre... Bëtë më të mirë ato që përdo të rollë, dhe është e sakë. Unë të shi, më falë, Luan, se nisëm këto, më bëtë të shiqerë. Unë kam qenë të një ndër fabriket e sytë cugër. Kam qenë si punojës i skelave. Edhe jemi fut në çdo pjesë të fabrikës duke ngritë skelë për të vazhdu punimet e fabrikës. Jam fut në atë fabriku i shonë, prodhoi dhe apifonda. Apifonda bugaçe dhe apifonda invert. Po, Erald, më falë të ndërpres. Apifonda ka dhe bugaçe normale, është njëjtë sikur ambrozia, po ka dhe atë bugaçen e kuqe që është për bio. Unë sa pas kam arrit, pra dhe... Po jo, jo se prodhot, vetëm në Austri e prodhojnë ato, apifonda në Gjermani, nuk, në fabrika në Gjermani nuk e prodhot. Do është ta, po unë nuk e kam arrit, dhe më thëmë, me asme e pa, po dhe këtë përgjishim ka thonë a i, personit, është i, do është ta ka diska më thellë këtu që luet, se normalisht ti zbërthesh gjërat me një pyetje, nuk mund të zbërthen. Po po të them, të e fabrika kur isha unë, ishte fabrik jo organike, normalisht po prodhoj apifonda. Edhe kam qenë në laborator mren ku prodhoi. Laboratori mren ishte çfarë tham unë, le përveç sigurisë që do të fusje me veshje, me qenë nuk do të përdore as telefoni. Po nëse shqiptarët dihet e nxjerrin telefonin skiçë dhe e bëjmë kaj foto kaj video. Edhe organik, do të them, kam gju që është një fabrike e syt cukër ekstra për bio cukër. Sepse kam në certifikatet dhe të dhe adresat, por për fota tajk nuk kam gju. Bugaçe nuk kam gjuhë. Tashi, gjithmonë ka herë të parë, dhe gjosh dikur. Por nuk e vej dorën zjarë, këtë më thonë që s'ka, sepse këshu më tha aji. S'pëstoj e pak. Man kamër, e ke jashtë. Ja. Ma nisën privat. Kjo është organic fonda bi. Ma nisën privat, të shofë. Së mos ndoshta ka dhe me i loj këtu, mëse këta lozin me këto certifikatet, jo e Europës, jo Bioland, e ki brasysh. Po pra, i bënë edhe që këto dalaverë, se ti imponon kapitalizmë. Po më prandaj të thash, se prodho apifonda po në Austri, jo në Gjermani. Arsyen nuk e di. O Luan, shife këtë Demeter, kjo është ajo certifikata që certifikon për bion, jo organikën, për bion, që të fola. Kjo është ajo certifikata. Pasaj lulles ma tanë qarë emri i është, i thonë ju ande. Se njofë kush është. Si Cian jo duke, Cian duket. Nuk duket si Cian, se duket me flet madhë, Cian e ka të vogël. Ku i që të jomës? Sësh. Shejton. Ne i themi rrush qyqe, se. Edhe të regronë Cian, se e kam fushën.
Ajo dem të rëluan, ti mund të hullum të është në e gjohë dhe mund të dhjesh informacione më të sakta. E di pëse të them të, se di, më të si Fatmir, u kam pas shkuetur tyre unë për një mua bet që kemi pas këtu brenda në Kosovë, ne dhe aty e kam kuptuar unë, se kam pas dit asun as i herë. Na për Bugacën? Po, ashtu, për lëndën e parë për Bugacën, e ne kure pyta unë, ato më këthim përgjigje, tha që do tha këshu Bugacë apo do organike? Se keni organike, po da kemi edhe organike. U, unë e kam këshu me email, shkruajtur, nuk e kam vetë mua bet. O të thash, o nuk them nuk ka mundësi, e rrë da. Po të them, që am tha aj, edhe fjallë ati nuk o liqë. Ja, është... Në gjëse, këshu, Bugacë normale, kushon është 2,10 € kilogrami. Të shetoj kanë 2,5 kilogram që sa i dal i shmimi këshu, kurse asaj organike, sa jo është 4,18 € kilogrami. Po me shëqerin edhe maro punë, për edhe kashke për t'ju shqim verë, dhe në vjeshtë, ato dhe marë. Ato si kur sa shëqerë këmër të harë. Në drita i ke provu ato? Cilat? Që tu ambrosja që po. Ja. Ja. Unë kam u shy në vjesht, në verë, dhe në fillin vjesht, ose Fatmir. Mas vjeljes. Ato kanë morë mesatarisht. Kanë gjenë 300 për 90. Në sasi sheqiri, dhe më thonë, në 90 bletë, kanë morë 350 edhe 90. 420 kile total, 90 ble. Dhe më thoni karon nga, saj bi, 5 kile për ble. Kjo është cjane. E i 5 kile, i ka fut në kulot marejës, ka ndalë, ju kam hejë, kornizat, i kom vjel, ju a kam rrujt një altin që ju a kam thonë tani me ato ilaçet për nozemën, edhe jam regu, edhe marejnë e morëm, edhe për t'ingushtu pletet t'ingushtum, edhe marejnë dha mirë, edhe ndaloj pjellin pletet së mushën rrafshme me mjollë, edhe tash e marun gjithë mërdin që kishin depozitu, kanë morë kornizat e reja, morën dhe 3-4 trajtimet e nozemën sa o bon, 4 sa o kanë bon, edhe jam lojt tash. Kaq, shkoj çdo lloj gjoje, shkoj kështu, fix. Sa më rënë unë fillo teatra. O Luis apo e shef ma? Po. Kjo është çon. Jo, më kishe ai kafanoze atje pas ato lulet më ta, thashëm çai thoni prandaj. Kishe. Po ku e diun çai ishte atje mbrapa se si ishte kafanozi i firmës tonë. O Luan, mos harrot ma çosh atë më, atë lingun. Tanis. Ofsh, falënderit. E lëshoj shpirtjat. E në unë jam lidhë këtu. A, ti, jo unë, lidhëm dhe të kam... A, ti isha unë, pa dola që ndë... Mirë, mërë, mirë, mozi. Po mbaj murim. E prishmi që shtu një këtë kanë herë në Shqipëni, e mbyllëmi. E, da, po mduket si po. Oke. E mbyllëmi. Dikush ka për të zgju herët. Mirë atëherë, përshëndetëm në sejni, dakord, përshëndetëm. A, natën e mirë? Ajde, natën e mirë, natën e mirë. Natën e mirë, gjithë. Natën e mirë. Natën. A mos nga ke vol, hiqë o gëzimi. E pra, të të dëshëm e thonë, pas e qenë këtus, pas e thonë asë i gjo. Jo, kam gjuar. Mbyllëm.